Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga ky ditar special këtu në A2 ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kruja kthehet në vatrën e re të koronavirusit, 58 raste të reja në pak ditë, përhapja ka ardhur nga fasoneriti. Infektuar rezulton edhe një i dënuar në burgun 313 shtetas italian. Viktimat janë 27, ndërsa të shëruarit aktualisht janë 356. Kryeministri Rama njofton se nga mesi muajit maj do të rinisin punësimet sezonale me Greqinë. Rama zbulon edhe strategji në fazën e dytë pas hapjes dhe lehtësimit të masave, ndërsa thot se ka marrë edhe miratimin e presidentit. Kreu i shtetit ndërkohë dekretoi sot ndryshimet në kodin penal të detyruara nga pandemia e koronavirusit. Në draftin e miratuar në kuvend janë përfshirë edhe shqetësimet e presidentit, avokatit popullit dhe shoqërisë civile. Mirëmbrëma, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative ku ndër të tjera do të ndiqni. Komisioni Evropian akordon 180 milion euro kredi për Shqipërinë për të përballuar situatën me SARS-CoV-2. Në paketën prej 3 miliardë euro përfshihen 10 vende aspirante për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Mbi 2.5 milion njerëz janë prekur nga COVID-19 në të gjithë botën. Spanja nis lehtësimin gradual të kufizimeve në gjysmën e dytë të muajit maj, ndërsa vijon të regjistrojë shifra më pozitive. Mbi 2700 viktima në një ditë në SBA, ndërsa Trump pezullon lejet e qëndrimit. Pandemia rrezikon të shkaktojë një krizë ushqimore të përmasave biblike, paralajmëron Organizata e Kombeve të Bashkuara. Në një raport global parashikohet se numri atyre që mund të vuajnë urinë do të arrijë në 250 milion. Mirë, jemi në nisje të kësaj hapësire informative speciale, ashtu si çdo mbrëmje në orën 19 deri rreth orës 22. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirat tona informative të monotematizuara aktualisht prej disa javësh për shkak të pandemisë dhe situatës me koronavirusin në vendin tonë, në rajon, por edhe në të gjithë botën. Sot është raportuar një tjetër viktim nga koronavirusin në vendin tonë, duke e quar kështu 27 numrin e jetëve të humbura në Shqipëri. Bëhet fjalë për një 71 vjeçar nga Durrësi, i cili vuante nga diabeti dhe çrregullime të ritmit kardiak. Por përpara se të njihemi më në detaje nëpërmjet materialeve tona informative, regjera mundson tabelën dhe shifrat ku pasqyrohet në totale gjithë situata në vendin tonë. Aktualisht jemi në 634 të prekur në total nga koronavirusi në Shqipëri, sipas përditësimit të ditës së sotme nga Task Forca e Shëndetësisë. Jedhim një sy dhe tabelës të ndarë sipas të gjitha qyteteve të prekura për momentin në të gjithë vendin tonë, ashtu si gjatë gjithë këtyre javëve dhe ditëve në të cilat ne kemi raportuar informacione të dhëna dhe shifra. Kryeqyteti është më i prekuri si pasojë e përhapjes më të madhe pra të virusit, pra Tirana numëron deri në ditën e sotme, ku gjithashtu është zgjeruar harta e të prekurve, 256 të tillë. Në Durrës janë 42, Rogozhina ka 4 të tillë, në Lushnjë janë 6 të prekur të infektuar me COVID-19. Fieri ka një numër të konsiderueshëm, 36 të tillë, Elbasani 18, që është një nga qytetet i cili është zgjeruar me të prekurit sipas raportimit ditës së sotme. Pra Elbasani ka 18 të infektuar, Kavaja ka 9, Korça 19, Vlora 5, Shkodra 100, ku gjithashtu në krye qendrën e Veriut janë shtuar të prekurit edhe gjatë ditës së sotme. Shkodra mbetet një vatër problematike, ashtu siç kemi informuar dhe nëpërmjet materialeve të sjella nga kolegët tanë. Në Lezhë janë 14 të prekur, në Berat 2, në Has 13, në Kruj 58. Kruja gjithashtu po shndërrohet në një njoll problematike për autoritetet e shëndetit publik. Tropoja ka 4 të infektuar, Puka ka 5, Kuksi 11, Mirdita ka 3 të infektuar, Kurbini gjithashtu, i cili ditët e fundit është kthyer në një
zonë ku ka tërhequr shqetësim të medjave, por mbi të gjitha të autoriteteve të shëndetësisë, dhe Mallakastra ka një të infektuar qytet ky që plotëson tabelën totale me 634 të prekur në të gjithë Shqipërinë. Siç thash pak më herët, këto janë të dhënat e detajuara të qyteteve të prekura në vendin tonë, por ndërkohë gjatë ditës së sotme ka ndodhur ashtu si çdo ditë rreth mesditës përditësimi nga Task Forca e Shëndetësisë, e cila na solli këto informacione. E ndjekim. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar gjithsej 252 persona të dyshuar si bartës infeksioni ose të sëmurë. Dhe nga këta 252 persona kanë rezultuar 25 raste të reja pozitive. Nga hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Krujë kanë rezultuar pozitiv 18 raste, ndërsa rastet e tjera janë pozitive në Tiranë 3 raste, 2 raste në Elbasan, 1 rast në Shkodër dhe 1 rast tjetër në Kurbinë. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar gjithsej 6.269 persona të dyshuar si bartës infeksioni ose të sëmurë, dhe shifra e të prekurve në total deri tani është 634 raste. Gjatë këtyre 24 orëve ka ndruar jetë një pacient 71 vjeçar, i cili ishte në shërbimin e kujdesit intensiv pranë Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. Kishte 2 javë që ishte intubuar dhe që vuante nga sëmundje edhe nga sëmundje të tjera si hipertensioni arterial, çrregullimet e ritmit të zemrës, diabeti dhe obeziteti. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, 71 vjeçari nuk ja doli të fitonte betejën e sëmundjen COVID-19. Gjatë këtyre 24 orëve, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e quar në total numrin të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në Shqipëri në 356. Aktualisht në vendin tonë janë 251 persona të infektuar aktiv dhe siç shihet numri të shëruarve është mbi 100 më tepër se sa numri i të infektuarve, duke bërë Shqipëri një nga vendet me përqindjen më të lartë të shëruarve në rajon. Një shtetas italian i para burgosur në burgun 313 ka rezultuar i prekur me COVID-19. Lajmi është konfirmuar për Radio CNN edhe nga ambasada italiane në Tiranë, por edhe Ministria e Shëndetësisë. Është konfirmuar një rast pozitiv me COVID-19 në burgun 313. Bëhet fjalë për shtetasin italian Gianni De Cassiono, arrestuar në vitin 2018 nga Renea në Durrës. Aktualisht ai është karantinuar në një qeli të veçuar, duke u mbajtur larg nga të dënuarit e tjerë. Në testin e parë mësohet se ka rezultuar negativ, ndërsa në një test të dytë ka rezultuar pozitiv. Janë bërë 40 teste, nga të cilët njëri ka rezultuar pozitiv. Ai qëndron në paraburgimin 313 në pritje të procesit gjyqësor për t'u ekstraduar në Itali, pasi kërkohet nga drejtësia italiane si pjesë e organizatave mafioze. Ndërkohë e kontaktuar nga CNN, ambasada italiane konfirmon se ka qenë gjithmonë në kontakt me autoritetet shqiptare, me shtetasin italian dhe familjen e tij, dhe se kanë dhënë asistencën konsullore përkatëse. Sipas ambasadës, gjithmonë në këto raste, shqetësimi i tyre kryesor është mbrojtja e shëndetit të bashkëdhetarit të tyre. Më herët në këtë burg është konfirmuar pozitiv me COVID-19 edhe një gardian i cili ka infektuar më pas edhe familjarët e tij. Për këtë ka pasur dhe konfirmim nga ana e drejtorisë së burgjeve, ndërsa sa i përket rastit të burgosurit nuk ka ende një reagim. Nëse lirimi masave nuk do të shpërdorohet, javën e ardhshme pritet që leja për pazar të zgjatet deri në 150 minuta. Ministri e Shëndetësisë deklaroi se çdo lirim mase do të ndiqet sipas protokollit, por nuk harroi të theksojë edhe ekzistencën e një plani B për rikthimin në izolim në rast të përkeqësimit të situatës me Covid. Lirimi i situatës do të vijë në mënyrë graduale e shtrirë në një fashë kohore prej 2 javësh, në mënyrë që të kontrollohet situata me rastet Covid. Si rrjedhoi, hapi i parë lehtësues pritet të prek lejen për pazar.
Nëse treguesi do të jenë të qëndrueshëm nga java e ardhshme, ne do të mundet që të rrisim nga 90 minuta në 2 orë e 30 minuta fashën orare për individët. Do të lehtësojmë masat për një kategori të re biznesesh, që nga bizneset e tregtimit të veshjeve, këpucëve, tekstileve, mobiljeve, ndriçimit, pajisjeve elektronike, dyqaneve të luleve dhe një seri tjetër të kategorizuar bizneseve. Por qeveria nuk do të heqë këmbët nga frenat, në rast se analiza e 14 ditëve në vijim do të sjellë një kurbë përkeqësuese të rasteve me COVID-19. Pra, nëse ne nuk do të kemi nevojë të ngrem frenat e emergjencës që gjithmonë janë të parashikuara në këtë plan, atëherë në fillim të muajit maj mund të zgjerojmë fashën e lëvizjes së makinave brenda një bashkie me fasha orare edhe për ato që duan të shkojnë në pazar, si dhe do të lehtësojnë më tej lëvizjen e këmbësorëve brenda qyteteve. Sipas Manastirliut, Komiteti Teknik ka gati edhe planin B për një rikthim në izolim në çdo rast negativ. Të gjitha kriteret për të diskutuar për situatën nga koronavirusi, rastet e reja për hapjen atë se çfarë pritet në ditët në vijim, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë zonjën Eugena Tomini, shef e survejancës dhe shërbimit inteligjencës epidemike në Institutin e Shëndetit Publik. Mirëmbrëma zonja Tomini, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Të paktën në 2 ditët e fundit rastet e reja zonja Tomini janë rritur. Çfarë tregojnë këto shifra? Do theksoja që kemi më shumë qëndrueshmëri dhe ndërkohë lokalizime të 2 vatrave të reja kundrejt Krujës dhe Kurbinit. Por fakti që ditën e dielshme ne kemi pasur Tiranën pas një lloj rasti dhe pa prekje në vazhdimsi, do të thotë që gjurnimi epidemiologjik i thelluar po vazhdon me intensitet dhe ndërkohë qëndrueshmëria e kurbës epidemike, pavarësisht luhatjeve në ditë të disa rasteve pozitive më shumë se sa një ditë më përpara, tregon që po gjurmohet thellësisht dhe po ndiqen të gjithë rastet e dyshuara me COVID-19 në të gjithë rajonet e Shqipërisë. Pjesa më e madhe të prekurve, përmendur dhe ju janë punonjës të fasonerisë në Krujë. A kemi arritur të kemi një hetim epidemiologjik efikas, izolim të infektuarve për të ndaluar përhapjen, gjë që këto 2 ditë sipas shifrave kanë treguar të kundërtën? Duhet të theksoj faktin që nëse do të evidentojmë në një grumbullim masiv, do të evidentojmë një rast pozitiv, sigurisht që gjurmimi nuk mbetet vetëm në kontaktet e ngushta, po dhe në kontaktet e brezit të parë dhe brezit të dytë. Dhe duke u vlerësuar nga niveli i riskut sa e kanë pasur kontaktet sekondare, kontaktin me rastin primar, me rastin pozitiv, kjo është vlerësuar dhe po hetohet nga ana epidemiologjike, nga Njësia Vendore e Shërbimit Shëndetësor në Krujë dhe bashkërisht me Institutin e Shëndetit Publik. Por duhet theksoj që është një hetim që vazhdon dhe në dinamik dhe janë duke u ndjekur nga listimi të gjithë kontakteve të ngushta që ka pasur rasti primar dhe ndërkohë duke u evidentuar rastet sekondare të cilat rezultojnë pozitive, sepse e kemi thënë mos respektimi i distancimit social, mos respektimi i gjenës dhe etiketës respiratore do të pasojë sigurisht edhe me shfaqjen e kontakteve sekondare si raste pozitive. Zonja Tomini, sot u raportua një tjetër jetë e humbur nga COVID-19. Çfarë mund të themi ndërkohë për gjendjen e atyre që mbahen aktualisht në spitalet COVID? Në të 2 spitalet COVID, ne kemi aktualisht rreth 40 pacientë të hospitalizuar, 8 prej tyre janë në terapi intensive, 4 përkatësisht në shërbimin infektiv dhe 4 në Shefqet Ndroqi, që është COVID-2. Pjesa tjetër e të hospitalizuarve është në gjendje stacionare dhe të stabilizuar duke u monitoruar nga të 2 shërbimet. Duhet themi që COVID-i përveç anën edhe asimptomatike ka dhe pjesën e humbjes jetëve dhe të terapisë intensive, prandaj duhet vlerësuar të gjitha masat e marra dhe të respektojmë ato. Epidemiologët kanë deklaruar edhe këtu në studion tonë se piku i epidemisë ka kaluar pra në vendin tonë. Kjo është pohuar edhe nga kryeministri, i cili ndërkohë po shoqëron edhe me masa lehtësuese situatën. Sa realist jemi në këtë situatë dhe me këto hapat ndërmarra, zonja Tomini? Pesha e masave të marra kundrejt epidemisë ka dhënë efektin dhe realisht një pik i përcaktuar kundrejt edhe parashikimeve është kaluar tashmë.
Por gjithsesi të frenojmë entuziazmin e madh, sepse Covidi si një virus i paparashikuar dhe ka dhënë natyra dhe pamje tablo të ndryshme në shtete të ndryshme, sigurisht na bën që të jemi të rezervuar dhe kundrejt lëshimit apo zgjerimit të hapjes graduale në bazë të planit veprimit që edhe Komiteti Teknik ka hartuar, kundrejt hapjes graduale me një hap duke vlerësuar disa indikator kundrejt hapjes së parë apo hapjeve të tjera pasuse, dhe këta indikator do monitorohen në vimësi dhe duhet të respektohen masat e distancimit social dhe elementet e tjerë të protokolleve të cilat do të jenë në zbatim nga gjithë bizneset apo strukturat e tjera që do jenë në funksion me hapjen graduale. Ka një perceptim, ose më saktë është folur në disa shtete se izolimi, po përdoret për zgjatjen në kohë të përhapjes, kjo për të shmangur edhe kolapsin në sistemet shëndetësore në përballimin e smurve, por nga ana tjetër deklarohet gjithnjë më shumë se 80% e popullsisë do ta kalojnë këtë sëmundje duke u bërë edhe imun. Cila është strategjia që ne po ndjekim aktualisht? Sigurisht që është e njëjta strategji që ne kemi përcaktuar në bazë të planit para të veprimit përpara pandemia të shfaqej në Shqipëri, që në kohën e parapërgatitjes për këtë pandemi. Por mbyllja apo masat e marra sigurisht që bëjnë që popullata të ketë një ekspozim më minimal se sa epidemia të lihej dhe të vazhdonte sipas ritmit të saj. Dhe në qoftë se nuk do të ishin marrë masat, epidemia do kishte pamje katastrofike, ashtu si dhe të vendeve të tjera. Por ky ekspozim minimal e bën që popullata të mos imunizohet me imunizimin natyral. Ndërkohë, hapjet graduale do të vinë tashmë dhe do të sillin një ekspozim më të ngadalt dhe në mënyrë të kontrolluar dhe të pjesës tjetër të popullatës që mund të marrë në mënyrë pasive dhe imunitetin natyral. Dhe ndërkohë, sigurisht që parashikojmë që të kemi ndoshta edhe një rritje të numrit të rasteve në vijim, sepse kjo hapje graduale ka impaktin edhe të kontakteve më të shumta në qoftë se ne nuk do të respektojmë të gjitha masat të cilat janë rekomanduar dhe protokollet për zbatim, do të kemi një tendencë në rritje të rasteve pozitive. Duke ju referuar, ju e përmendët pak, pra duke ju referuar edhe deklaratave të ministres Manastirliu sot, me hapjen e disa shërbimeve të tjera, pritet një vale dytë për hapje nga COVID-19. Është një lloj testi ky, zonja Tomini, për të parë dhe imunitetin e popullsisë më aktive, si mund ta konsiderojmë? Jo, ne do ta konsiderojmë në faktin që me hapjen graduale do të nuk testojmë, por përballemi me një imunitet natyral. Dhe ndërkohë kjo hapje graduale, sigurisht që në qoftë se ne ato masa që unë i përmenda, apo protokollet e zbatimit, kundrejt gjithë subjekteve apo bizneseve kryesisht familjare, që hapen për efekte edhe ekonomie, por edhe për hapjen graduale mbas 6 javë, 5 javë gjysëm karantinim apo masa drastike, sigurisht që do ta përballi popullatën që të kemi një imunitet natyral, por edhe një tendencë në rritje të rasteve, sepse sigurisht aty këtu kemi hasur edhe prerje të zinxhirit të transmetimit, do të thënë nuk janë respektuar rigorozisht masat e distancimit social. Por vlen për të konsideruar dhe për të vlerësuar sepse popullata i është përgjigjur e ndërgjegjësuar të gjitha masave kundrejt karantinimit, masave distancimit social, pavarësisht në një lëvizje nga norma kundrejt masave dhe respektimit të tyre. Për këtë valë të parë të pandemisë në vendin tonë mund të themi se ajo që funksionoi më së miri është gjurmimi, por tani duhet jemi të hapur dhe vetvetiu kontaktet do të rriten ndjeshëm. Cila do të jetë strategjia ose ku duhet të jetë vëmendja më e madhe, zonja Tomini? Sigurisht që kapacitetet e shërbimeve epidemiologjike janë riforcuar kundrejt gjurmimit dhe ky është një ndër elementët kur gjurmimi e detektimi i rasteve, gjurmimi i thelluar do të kalojë në nivele apo në përqindje më të larta se kemi arritur deri në këtë momente. Dhe vigjilenca e sistemit të inteligjencës epidemike apo të gjithë shërbimit epidemiologjisë do të jetë në një gatishmëri primare si hallk e parë për detektimin dhe gjurmimin e thelluar. Nëse nuk do të kishim një gjurmim detektim të thelluar, sigurisht që epideminë do ta kishim të hapur dhe të përhapur dhe jo tashmë kur kemi zona të cilat rajone në Shqipëri, të cilat kanë pasur raste nga evidentimi, izolimi dhe mbajtja e lokalizuar e këtyre vatrave, të mos kishim shpërhapje, kemi rikthyer këto vatra në vatra pa
raste më dhe rastet janë shëruar tashmë. Duhet ju pyes për një çështje mjaft ndjeshme. A jemi ne gati, zonja Tomini, për të hapur institucionet arsimore? Jemi hershëm për të diskutuar, sigurisht unë e përmenda edhe në fillim, janë indikatorët bazë, 3 indikatorët bazë kundrejt intensitetit të shfaqjes së rasteve, përballjes me sistemin shëndetësor dhe rastet që kërkojnë reanimim, të cilat do të vlerësohen në vijimësi, jemi hershëm për gjykuar për sistemin shëndetësor, për sistemin arsimor. Parashikohet që një valë dytë nëse vjen, shpresojmë që të mos jetë kështu, por të jetë më ashpër se e para kur nisi epidemia, sa na ka shërbyer kjo periudhë për të qenë përgatitur nëse na vjen kjo valë dytë? Absolutisht, kundrejt planit paraprak të veprimit, kemi parashikuar dhe skenarët e mundshëm kundrejt përballjes së sistemit shëndetësor me mbikapacitete apo me shfrytëzime shtrati përtej limiteve të caktuara dhe të gjitha kapacitetet aktualisht janë në dispozicion për të përballuar situata dhe skenare përtej parashikimeve tona. Ndërkohë, me bindje them, shërbimi shëndetësor aktualisht është në një lehtësim total të gjitha në kuadër të gjithë elementeve të vlerësuar kundrejt sistemit shëndetësor. Çfarë do të sugjeronit për qytetarët apo bizneset që me lehtësimin disi të masave nxituan të dalin në rrugë? Sigurisht, unë sugjeroj, jo vetëm unë, për të gjithë kolegët e mi, Komiteti Teknik, respektimi të gjithë protokolleve, respektimi masave të distancimit social, dezinfektimit, masat e higjienës, respektim maksimal i tyre. Kalimi në hapjen graduale nuk do të thotë që të neglizhojmë këto masa sepse kemi një situatë të qetë. Kalimi në hapjen graduale do të thotë që t'i riforcojmë dhe t'i zbatojmë rigorozisht të gjithë masat kundrejt protokolleve për zbatim. Është konfirmuar një rast që përflitej për disa ditësh në burgun 313, një shtetas italian, zonja Tomini. Çfarë mund të themi për këtë rast? Dhe sa të rrezikuar janë njerëzit në institucionet tilla ku hapësirat janë të limituara? Sigurisht që ka një hetim epidemiologjik dhe është në proces kundrejt rastit në fjalë dhe pavarësisht nga limitimi i hapësirave apo kufizimi i hapësirave të komunikimit midis njëri tjetrit, ka parametra vlerësues që shërbimi epidemiologjik është duke i monitoruar, të cilët do të kenë edhe kriteret bazë për të vlerësuar sipas nivelit të riskut. Zonja Eugenia Tomini, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që përcollët edhe për shikuesit tanë. Ju falenderoj dhe unë ju. Faleminderit shumë. Jemi sërish në transmetim, do të flasim për të tjera zhvillime dhe informacione. Mesi i muajit maj shihet më me optimizëm nga ana e shefit qeverisë, i cili premton lehtësime të reja. Së pari do t'i çelet rruga punësimit sezonal me Greqinë, vendim ky i dakordsuar edhe me homologun grek, si dhe do të ketë një strategji të dytë për hapjen në varësi të zonave të riskut. Pasur një bashkëbisedim shumë pozitiv me kryeministrin Mitsotakis, dakordsuam që të shohim me vëmendje bashkarisht problemin e lëvizjes punonjësve sezonal më tej nga Shqipëria në Greqi, sipas kalendarit të fazës 2 dhe për nevojën reciproke që t'i çelet rrugë përfshirjes së tyre në aktivitetin e sezonit rreth mesit të muajit maj. Tani, ne do të përdorim një taktik të coptimit varës goditëse të armikut gjatë fazës 2. Që do të thotë, do të hapemi me kujdes, do të hapemi kudo, po ama jo kudo njësoj dhe njëkohësisht. Do të pilotojmë në disa zona me risk të ulët një lehtësim më të madh të masave se sa në pjesën tjetër të vendit. E dyta, folëm në qeveri për domosdoshmërinë e zbatimit të protokolleve të sigurisë nga biznesi. Keni bërë, kaq shumë. Dhe bashkërisht kemi arritur rezultate kaq domethënëse. Sot mund ta shohim muajin maj me optimizëm, por pa humbur për asnjë çast vëmendjen mbi faktin se hapja më teshme apo kthimi pas aty ku ishim varet vetëm nga ne. Këshilli Lart Gjyqësor caktoi datën 27 prill për rinisjen e punës në të gjitha gjykatat e vendit. Zhvillimi i proceseve gjyqësore u pezullua në datën 10 mars për shkak të pandemisë COVID-19. Më 27 prill pritet të rinis puna në të gjitha gjykatat e vendit. Vendimi u mor në mbledhjen e radhës të Këshillit të Lartë Gjyqësor, e cila u zhvillua online përmes platformës Microsoft Teams.
Pas më shumë se një orë diskutimesh, Këshilli vendosi t'i jap dritë jeshile zhvillimit të proceseve gjyqësore në të gjitha shkallët e gjykimit, të ndërprerura prej datës 10 mars për shkak të pandemisë COVID-19. Në të njëjtin vendim, KLG përcaktoi që proceset gjyqësore do të zhvillohen në përputhje me aktin normativ për marrjen e masave në fushën e veprimtarisë gjyqësore. Ky akt përcakton ndër të tjera masat që duhet të merren brenda sallave të gjyqit për mbrojtjen nga Covid, nga moslejimi i publikut e deri tek mundësia e zhvillimit të seancave në distancë përmes videokonferencës. Gjatë 7 javëve të pezullimit të veprimtarisë normale, në gjykata u zhvilluan vetëm procese të ngutshme, si vlerësimi i masave të sigurisë dhe ato të afateve të paraburgimit. Ditët e fundit, bizneset fasone janë bërë vatrat e epidemisë, ndërsa janë zbuluar shumë punonjës të infektuar, duke shtuar debatin nëse duhet ose jo që të mbyllet kjo industri. Aty CNN ishte në një nga këto biznese për të parë masat e marra për të parandaluar përhapjen e virusit. Rasti i 2 fasonerive në qytetin e Krujës, ku vetëm në ditën e fundit u zbuluan 18 raste të reja me COVID-19, ka kthyer edhe një debatin nëse këto biznese janë vatra të rrezikshme të virusit korona. Aty CNN ishte në një nga ndërmarrjet e prodhimit të veshjeve në Tiranë për të parë nga afër masat e marra në kuadër të parandalimit të përhapjes së virusit. Një rroba qepsi me 40 punëtore, të cilat përpara se të fillojnë punën, kalojnë në filter deri edhe tek oksimetri që mat nivelin e oksigjenit në mushkëri. Duke filluar njerë nga disinfektimi i ambientit, që ne kemi bërë në total të gjithë ambientit dhe makinerive. Gjithashtu pastaj çdo mëngjes për punëtorët futen një nga një duke ruajtur distancën e sigurisë, bëhet disinfektimi i duarve, vendosja e dorezave të reja çdo ditë dhe maskave. Gjithashtu kemi bërë edhe disa veshje të posaçme, të cilat i mbrojnë akoma dhe më shumë punonjësit tonë. Në lidhje me punonjësit, a keni përfituar edhe ju si shumë të tjerë me shkurtim pagash dhe 50% apo edhe me largim nga puna? Jo, ne në kompaninë tonë kjo gjë nuk ka ndodhur, pasi deri tani të paktën ne kemi marrë përsipër që t'i sigurojmë ato pak punë që është, domethënë për gjithë punëtorët. Sigurisht kemi treguar mirë kuptim për disa që mund të kenë fëmijë të vegjël dhe janë të detyruar të rinë në shtëpi, por pjesa më e madhe e punonjësve janë në punë. Nuk jemi detyruar të mos punojmë me turne për arsye se sipërfaqja e biznesit tonë është domethënë i përballon për numrin e punonjësve që ne kemi në bazë të sipërfaqes që duhet ketë largësi nga njëri tjetri. Ne i kemi spostuar makineritë, kemi kriju distancën 2 metra nga punonjësi me punonjësin. Sigurisht i kemi këshilluar që të mos të rinë afër me njëra tjetrën, sigurisht larja e duarve sa më shpesh, higjiena personale në maksimum. Kësaj rroba qepsie i kushton mbrojtja e punonjësve nëpërmjet këtyre masave 2.000-3.000 lekë në ditë, e përballueshme për çdo biznes. Ndaj drejtuesit e saj argumentojnë se edhe mbyllja e industrisë fason nuk është zgjidhje, pasi të afërmit e grave që punojnë në këto ndërmarrje, gjithashtu janë në marrëdhënie pune dhe njësoj të rrezikuar nga COVID-19. Kam një pjesëtar familjes që ka probleme me mushkëri dhe nga ajo nuk erdhën punë me pronarën, domethënë që më siguroj që ambienti është dezinfektuar, janë krijuar kushtet më mirë. Është më mirë, domethënë jemi më të sigurt. Frika ekziston. Kjo rroba qepsi merret me prodhimin e veshjeve import-eksport me Italinë, ndërsa në këto momente vështirësitë janë të mëdha, pasi nuk po faturojnë më që nga 11 marsi. Thjesht prodhohet dhe gjithçka mbahet stok. Duke qenë të lidhur me vendin fqinj që është një nga më të prekurit nga koronavirusi, biznesi është në pritje të hapjes së tregut. Kjo jo vetëm të sektorit prodhimit që është i lidhur ngushtë me atë të dizenjimit modeleve të reja që duhen për sezonin e verës, por edhe me shitjen me pakic në dyqane për të qarkulluar stokun e grumbulluar deri më tani. Të dhënat zyrtare të Institutit të Statistikave tregojnë se Italia është partneri kryesor tregtar i Shqipërisë me 32.1% të totalit të shkëmbimeve tregtare. Një ndër produktet që eksportojnë më shumë drejt vendit fqinj janë tekstilet dhe këpucët me material porositësi, ato që ndryshe njihen si fason, me një volum prej 25.5 miliard lekësh në 3 mujorin e parë të këtij viti. Ne do të vijojmë të flasim për situatën e krijuar nga përhapja e koronavirusit përmes fasonerive, ku Kruja duket se është kthyer në vatrën e radhës. Këtë herë në lidhje të drejtë për drejtë kemi zotin Florian Zekaj, kryetari i Unionit Fasonistëve. Mirëmbrëma.
Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Zekaj, masa e parë, jo vetëm në Shqipëri, por kudo ishte shmangje e grumbullimeve masive, qëndrimit shumë punonjësve në një ambient dhe një sektor i tillë është dhe pikërisht edhe fasoneria. A u ndërhy në kohë në këtë sektor, cilat ishin masat e marra, pasi situata të paktën siç po raportohet në Kruj po tregon të kundërtën? E keni fjalën për masat që u morën nga biznesi apo masat që u morën nga qeveria? Nga biznesi, pra direktivat që u dhanë për këtë sektor biznesi, pra në monitorimin e autoriteteve. Patjetër, nuk e kuptova pyetjen. Atëherë masat me njëherë mbas ndalimit të punës nga ana e qeverisë, biznesi fason mori gjitha masat për të plotësuar kushtet për një mbarvajtje të mirë të punës. Tu kam fjalën tek dezinfektimi, higjienizimi, mbajtja e distancave ndërmjet punëtorëve, pajisja e tyre me maska dhe me doreza, një pjesë, dhe pastaj u vazhdua puna. Për sa i përket çështjes së Kryes, unë nuk kam informacion se cila është problematika dhe si ka ndodhur në rrethin e Kryes, por duhet të them që biznesi fason është po aq i rrezikuar dhe aq problematik sa që mund të jetë një komisariat policie, mund të jetë një televizion, mund të jetë një institucion shtetëror, mund të jetë një bankë. Kështu që duhet të themi që biznesi i ka marrë gjitha masat për të mbrojtur nga kjo pandemi. Për ma tepër, kohët e fundit, ju siç e dini, ka dalë dhe në media, që po merren masa shtetë. Mbetemi në pritje të komunikimit sërish me zotin Zekaj, kreun e Unionit Fasonistëve për rastet të cilat ditët e fundit janë kthyer në problem. Zoti Zekaj, më dëgjoni? Po, dëgjoj. Po, u shkut një sepse lidhja direkte këto problematike. Nuk është problem sepse lidhjet nëpërmjet internetit këto probleme kam patur këto ditë. Ndërkohë, po flisnim për Krujën, ku ju thatë se nuk keni një informacion të përditësuar, po flitet në fakt për 2 fasoneri që kanë krijuar vatër, koronavirusi, dhe kanë qenë punëtor të këtyre fasonerive që më pas kanë infektuar dhe familjar të afërm. Lajmin e kemi marrë vesh, por duhet kemi edhe diçka parasysh. Po çfarë po bëhet aktualisht, se është një kategori biznesi që hyn tek këto grupimet që paraqesin riskun më të lartë? Po pra, risku më të lartë dhe janë marrë masat më efikase. Bizneset kohët e fundit kanë po përdorin edhe tunelin e higjienizimit siç u përdor në tregjet e Tiranës. Kontrollet nga inspektorati shëndetësor po vinë çdo ditë dhe po certifikojnë ambientet tona. Këto janë gjitha masa që ndihmojnë në minimizimin e situatës, por jo në në eliminimin e rrezikut të koronavirusit. Duhet kemi diçka tjetër parasysh. Unë kam pas kohët e fundit, kam pas për arsye pune, kam pas kontakt me gjitha qytetet e Shqipërisë dhe kam parë që them drejtën me keqardhje, përveç Tiranës dhe Durrësit, qytetet tjera nuk e kanë respektuar siç duhet çështjen e karantinimit. Unë kam parasysh si qytetet e Jugut, po ashtu edhe të Veriut, dhe them drejtën, më duket sikur ku operojnë biznese fasone apo jo? Jo, kam fjalën popullatën, po nëse popullata ka ndjek të njëjtat rregulla, ka përshtypjen që edhe në fason mund të jetë neglizhuar diçka. Them që me organet shtetërore, policia, inspektoratet duhet të jenë shumë më të vëmendshëm në trajtimin e këtyre situatave. Mos të limitohet veç në Tiranë dhe Durrës apo në qendrat e mëdha të populluara. Kështu që unë nuk e di, e thash edhe një herë, nuk e di gjenezën e problematikës në Kruj, por kam përshtypjen që mund të jetë çështje e neglizhencë apo çështje e shkeleve të rregullave të sigurisë. Çfarë po artikulohet shumë shpesh mbyllja e kësaj kategorie biznesit fason për shkak të riskut të lartë, ndërkohë mbetemi në pritje sepse jemi në tentativë për të rilidhur me zotin Zekaj, besoj e kam sërish në komunikim. Nuk e dëgjova edhe një herë pyetjen. Zoti Zekaj, po artikulohet shpesh pra marrja e një mase që do të mbyllte fasonerit, paktën përkohësisht. Si e konsideroni ju këtë? Pra, a do të ishte kjo zgjidhja, mbyllja e tyre dhe rihapja e tyre përsëri më pas?
Atëherë, ju duhet ju shpjegoj dy gjëra. E para, edhe në vendin fqinj si që është Italia, bizneset fason, tu kemi parasysh edhe emra të mëdhej të modës, si Armani, Gucci apo Versace, nuk kanë ndërprerë prodhimin, përkundazi. Janë përkushtuar më shumë prodhimit të artikujve spitalor, si që janë maskat, përparse tjerë. E dyta, problemi i biznesit fason është një problematik sa financiare, aq edhe sociale. Duhet kemi parasysh që biznesi fason punëson 70.000 të veta. Nga këto, pjesa më madhe janë gra, të cilat këto gra kanë në shtëpi, kanë një gjendje financiare jo të pëlqyeshme, e cila arrihet të sistemohet pak a shumë me këto paga që po marrin punëtorët. Edhe paga e luftës që një pjesë e popullsisë po marrin, është një pagë prej 40.000 lekësh, e cila nuk zgjidh probleme, sepse janë 40.000 lekë në 3 muaj. Kështu që biznesi fason përveç efektit ekonomik ka edhe një efekt social, sepse këtu punësohen 90% janë gra. Dhe mbyllja e këtij biznesi anatemohet dhe përflitet nga themi analist apo politikan që nuk e kanë fare lidhje me biznesin fason. Kështu që për mua është një masë e gabuar dhe ato që i flasin për mbylljen e fasonit kanë përshtypje që e kanë gabim dhe nuk e njohin situatën. Po në fakt, zoti Zekaj, çfarë duhet bërë, sepse risku mbetet dhe shëndeti është parësor, apo jo? Ju thoni se po paragjykoheni në gjithë këtë situatë? Patjetër që po paragjykohemi. Po kush do të ishte zgjidhja? Zgjidhja do të ishte ajo që po ndodh në qytetin e Tiranës. Qyteti e Tiranës kishte 0 të infektuar ditën e djeshme. Po. 70% e biznesit fason janë Tiranë. Kjo do të thotë që biznesi fason në Tiranë, që është 70% masa dërmuese, po i zbatojnë me rreptësi masat e sigurimit kundra virusit. Duke qenë se ka marrë vëmendje të paktën ditën e sotme, vëmendjen më të madhe ka marrë qyteti i Krujës, po çfarë po ndodh me fasonerit e tjera në vend, zoti Zekaj? Atëherë, fasonerit e tjera në vend kanë një problematik shumë të madhe, sidomos ato që punojnë për sektorin e modës, që me këtë vit dhe me këto muaj që po kalojmë ne, komprometohen 3 stinë. Komprometohet stina e verë 2020, stina dimri 2020 dhe stina verë 2021. Janë 3 stinë që komprometohen direkt nga kjo kolpo që mori biznesi fason. Dhe në qoftë se nuk ndërhyet, qofse biznesi nuk lëviz, qofse qeveria nuk merr masa të mëtejshme përveç atyre që ka marrë deri tash. Ne do përballemi në muajin shtator, do përballemi me një vështirësi të jashtëzakonshme, ku ndërmarrjet fason do jenë të detyruar të ridimensionojnë personelin, do marrin personelin më të kualifikuar dhe normalisht pjesën më vulnerabël do detyrohet ta lejnë në shtëpi, e cila është pjesë që ka më shumë nevojë për pagën, dhe e ardhmja nuk do jetë absolutisht e sigurt dhe nuk do jetë absolutisht do jetë roz. Dhe në këto kushte biznesi fason po merr masa që po i hedh syt nga veshjet spitalore, siç janë maskat, përparset edhe artikuj të tjerë. Dhe një pjesë e këtyre bizneseve kanë modifikuar linjat, kanë adaptuar linjat për këto prodhime dhe po mundohen që ta mbajnë, po mundohen që të arrijnë të thithin këto duke u përshtatur me situatën e qartë. Po ndërkohë çfarë monitorimi po bëhet, si jeni ju në kontakt me ato, a ka raste, sepse ne jemi duke u fokusuar më shumë tek pjesa e përhapjes COVID-19 dhe riskut që kanë në radh parë punonësit atje, ata janë më të rrezikuarit. Si po bëhet monitorimi, çfarë informacionesh ka? Nëse ka raste të dyshimta, mund të na thoni informacione? Patjetër. Atëherë ne kemi në mungesë të protokolleve të mirë shkruara, ne kemi krijuar një protokoll që unë janë nisa, ju e dërgova dhe atë formularin, një protokoll, një pyetësor që bëhet një herë në 2-3 ditë për situatën e punëtorëve
për situatën në familjet e tyre dhe për gjendjen shëndetësore të tyre aktuale. E dyta, po mundohemi që ti evitojmë sa më shumë dhe të shmangim kontaktet e afërta mbi 2 metra, me fjalën 2 metra dhe gjithsesi kjo nuk është zgjidhja përfundimtare sepse ne nuk kemi asnjë farë informacioni se çfarë bëjnë punëtorët kur dalin nga puna, ai respektojnë këto masa duke shkuar në shtëpi, ai respektojnë këto kritere me familjarët e tyre, me të afërmit. Unë t'ju them të drejtën, sot kisha një rast të një punëtore shumë të mirë, e cila dje kishte marrë pjesë në një problematik familjar, në një vdekje, dhe u detyrova që t'i kërkoj karantinimin për 2 javë, sepse këto situata janë ato situata ndoshta që kanë qenë gjenezat e problematikave si në Shkodër ashtu në rrethin e Kryes. Ju, duke qenë se përmendet masat, zoti Zekaj, do e cilësoni të mundur apo të pamundur zbatimin e masave në këto ambiente që për hir të vërtetës nuk janë shumë të përshtatshme për këtë situatë, pra për zbatimin e masave, si mund ta cilësoni? Problemi në 80% të ndërmarrjeve është i zgjidhur dhe ju thash edhe një herë statistikën që Tirana dje kishte 0 të infektuar, është një derivat i këtyre masa. Por problemin më të madh ne e kemi mendor. Ne duhet të kuptojmë që situata që tani dhe vitet e ardhshme nuk do jetë më njësoj. Ne nuk do jetojmë më njësoj siç kemi jetuar këto kohët e arta që kaluam. Kontaktet fizike do jenë të evitueshme. Unë personalisht mund të kem mbi 2 muaj që nuk jap dorën asnjëriu. Dhe kjo duhet të jetë një ligj i pashkruar për gjithë. Ceremonit me shumë persona, ceremonit si martesore, por ashtu edhe ceremonit tjera duhet të evitohen. Dhe ne duhet mësojmë një kulturë që rëndësia më e madhe është ruajtja e shëndetit, si shëndetit personal, por edhe atyre që na rrethojnë. Ju përmendet pak më herët dëmtimin të paktën aspektin ekonomik që po i shkon këtij sektori, dhe thatë që të paktën për 3 sezonet e ardhshme prodhimi i këtij sektori do të dëmtohet, pra dhe vijshmëria. Po si do të veproni? Keni një paketë kërkesash ndaj qeverisë dhe autoriteteve? Kjo nuk zgjedhet me paketa. Kjo është një situatë që ne ashtu siç kanë bërë bizneset në Itali, siç përmenda firmat e mëdha, në të njëjtën mënyrë edhe ne do të adaptohemi. Nuk do jetë fokusi tek moda, por do jetë tek rrobat e punës, tek veshjet sanitare. Gjë që për një pjesë të ndërmarrjeve fason mund të jetë edhe e mundshme. Por ka ndërmarrje të cilat e kanë të pamuajtur sepse i kërkon ndryshimin 100% të metodës së punës, profilit tyre, e qartë, kuptoj. Teknologjisë është problemi më i madh, sepse njerëzit adaptohen në vend që të bëjnë një prodhim, mund të adaptohen me bëjnë një prodhim tjetër, problemi më i madh është investimi tek teknologjia. Dhe në këtë kohë që po kalojmë, likuiditeti është shumë i munguar tek bizneset tona, kështu që do jetë një vështirësi e zakonshme. Zoti Florian, po mund vazhdoni, po. Jo, ne shpresojmë që mbështetja garancia sovrane të jetë me të vërtet një realitet dhe për ato biznese që do kenë nevojë të investojnë dhe në teknologji, shpresoj që këto kontrata të firmosen sa më shpesh. Unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që datë për shikuesit tanë. Faleminderit edhe juve edhe për kushtet jo shumë të favorshme që kjo situatë na krijon. Gjithsesi faleminderit shumë. Ecim me teme të tjera, zhvillime presidenti i Republikës rreshtohet në krah qeverisë për të dënuar me burg ata që përhapin sëmundjet infektive. Kreu i shtetit deklaroi se ndryshimet integrale ishin të nevojshme, ndërsa kërkoi nga qeveria më shumë masa për të riadesuarit.
Nga lufta ballë për ballë, Covid-19 e ka kthyer presidentin Meta dhe kryeministrin Rama në të njëjtën llogore. Nga presidenca, kreu i shtetit përforcoi idenë se konsensusi me mazhorancën në kuvend ishte i duhuri. Presidenti vlerëson se iniciativa e kuvendit dhe qeverisë që mbrojtja e shëndetit publik të garantohet edhe nga normat penale, përpos atyre administrative duhet mbështetur. Por apo merr më shumë pushtet mazhoranca me këto lëvizje të fundit në diktatin e koronavirusit? Nuk besoj se është koha për të përdorur apo keq përdorur cili do për qëllime pushteti një krizë të tillë, pasi padyshim do të ishte tepër e papërgjeshme dhe me kosto të mëdha për cilin do që do të përpiqet ta përdorte ose keq përdorte. Lidhur me nismën tjetër të qeverisë, atë të amnistisë fiskale, numri 1 i shtetit shqiptar thotë se nuk ka ende një përgjigje shtëruese, nëse do të marrë bekimin e tij ose jo. Për sa kohë, nisma nuk ka një relacion konkret. Konkrete është kërkesa e Metës ndaj Ramës për të bërë më shumë për të riadbesuarit, duke ju përgjigjur interesit të gazetarëve se pse nuk shfrytëzohet konvaleshenca e Durrësit. Nuk mund të them se ku duhet të vendosem. Ajo që mund t'ju them është që kushtet që unë i kam verifikuar vetë në kavaleshencën e Ministrisë Mbrojtjes janë optimale, por se kush do të trajtohet atje, kjo është një vendim që i takon autoriteteve të shëndetësisë në mënyrë të veçantë. Pavarësisht se armë duken të ulura nën tavolinë, presidenti nuk mendon se ka ardhur ende koha për të dhënë një vlerësim për punën e kryeministrit. Nuk ka ardhur akoma qershori, koha e prodhimeve, po. Pas Belgjikës që ka njoftuar prej kohësh mbylljen e kampionatit futbollit, Holanda është gjithashtu duke shkuar drejt të njëjtit model në përputhje me vendimet më të fundit të qeverisë që ka ndalur të gjitha aktivitetet sportive deri në muajin shtator. Federata holandeze e futbollit pret vetëm zyrtarizimin e përfundimit të kampionatit që do të vijë pas një komunikimi me UEFA në këtë të njëjtë. Kjo pasi pritet të zbardhen të gjitha verdiktet e sezonit pa luajtur ndeshjet e mbetura. Në Holandë, Ajaxi kryesor në nditjen me pikë të barabarta me Alkmarin dhe qëndron në krye fal golavarazhit më të mirë. Ndërkohë edhe në Shqipëri, prej më shumë se një muaj futbolli është ndalur, ashtu si shumë aktivitete të tjera. Ne kemi një lidhje të drejtë për të folur dhe për të biseduar për këtë temë. Kemi shefin e sektorit garave në Federatën Shqiptare të Futbollit, zotin Lucien Nurishmi. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni. Më tepër se një muaj i pezulluar, si është situata në futbollin shqiptar? Çfarë mund të themi? Normalisht nuk është një gjë që duhet anashkaluar, pasi pa sport dhe pa futboll është mjaft e vështirë, pasi në Shqipëri futbolli është sporti numër 1 dhe është mjaft popullor. Megjithatë, si në çdo fushë të jetës, edhe futbolli ka vështirësitë e veta në këtë situatë dhe normalisht gjithë jemi të shqetësuar dhe jemi të shqetësuar që ky futboll, pra kjo lojë të rikthehet sa më shpejt dhe të gjithë njerëzit pra të rikthehen në futbollit, sidomos sportistët dhe edhe ato fëmijët e vegjël të cilët mezi presin janë mjaft të mërzitur, ose le të themi janë duke pritur me padurim rifillimin e këtij sporti. Së fundmi në një videokonferencë të organizuar, direktiva e UEFA-s ka qenë që kampionatet mbyllen, duke bërë të mundur që ndeshjet të luhen. Cili është qëndrimi i federatës tonë të futbollit, zotin Nurishmi? Dje është zhvilluar një videokonferencë me gjithë sekretarët e përgjithshëm të federatave anëtare të UEFA-s dhe UEFA si direktivë kryesore ka dhënë që kampionatet pra të përfundojnë në fushën e lojës dhe jo duke mbyllur në tavolinë, duke marrë për bazë renditjen aktuale. Normalisht që edhe Federata Shqiptare e Futbollit pra është më se dakord, duke parë që situata në Shqipëri është duke u përmirësuar, pra dhe ne jemi të gatshëm në çdo moment që do të kemi pra një vendim nga institucionet përkatëse për të rifilluar procesin, pra për të filluar si fillim stërvitjen, pra klubet dhe lojtarët të fillojnë stërvitjen dhe më pas të vendosim një datë për rifillimin e kampionateve. Nga qeveria ndërkohë, nga qeveria shqiptare po studiohet plani i hapjes që do të kalojë nga disa faza dhe 4 maj është dhënë si një
Periudha apo datë ku do t'jetë denisja e shumë aktiviteteve, a përfshihet këtu edhe futbolli, çfarë komunikimesh keni patur ju me organet dhe autoritetet? Normalisht ne kemi pasur komunikime dhe këto ditë do të kemi edhe komunikime pra le të themi zyrtare me anë të shkresave dhe dokumenteve duke kërkuar qeverisë dhe institucionet përkatëse një direktivë ose një le të themi një dritë jeshile se kur mund të fillojnë stërvitjet para lojtarët të dalin në fushat stërvitore për të rifilluar pastaj dal nga dalë dhe procesin deri në rifillimin e kampionateve. Shpresojmë që kjo datë të jetë sa më afër, pra duke parë edhe situatën shëndetësore, pra duke ndjekur hap pas hapi, të jemi sa më afër rifillimit të procesit stërvitor dhe më pas të rifillojnë kampionatin sa më shpejt të mundur, duke i dhënë mundësi edhe ekipeve dhe skuadrave që mos kemi një ngjeshje të datave për të zhvilluar kampionatin. Dhe si direktiv, ose le të themi si një afat kohor, është data 20 korrik, pra më e pëlqyeshme dhe nga UEFA dhe nga institucionet e tjera përkatëse të futbollit evropian, pasi në muajin gusht parashikohet të zhvillohen ndeshjet kualifikuese pra të turit parë, 2 dhe 3 për në Kupat e Europës për edicionin e ardhshëm. Pra në këtë mënyrë do t'i japim edhe më tepër kohë klubeve dhe skuadrave tona të cilat marrin pjesë në kompeticionet evropiane të jenë të gatshme për të zhvilluar fazën para eliminatore për ndeshjet në kompeticionet evropiane. Zoti Nurishmi, edhe njerë 20 korriku po shihet si një datë e mundshme për rinisjen e kampionatit ton? Jo, 20 korriku është data për të përfunduar, pra ne brenda 20 korriku të jetë mbyllur, po ndërkohë doja t'ju pyesja edhe për një informacion që vjen nga grupi i emergjencës në FSHF. Flitet se është projektuar 24 maj si data e mundshme për rinisjen e kampionatit. A mund të rifillojë futbolli në këtë periudhë? Pra në rast se ne do të kemi një dritë jeshile ose një direktivë nga institucionet shtetërore që stërvitja mund të fillojë pra javën e parë të majit, ne do të japim kohë klubeve 2 javë ose pak më tepër për t'i dhënë pa një rifillimi të kampionatit diku nga data 20 maj ose 24 maj. Pra në rast se le të themi stërvitja do të fillojë me datë 4, 7 maj ose 10 maj, do të llogarisim një periudhë kohore 2 ose 20 ditë, pra 2 javë ose 20 ditë e mundur për të rifilluar dhe më pas kampionatit. Pra në rast se stërvitja do të fillojë në fillim të majit dhe kampionatit do të fillojë në fund të majit. Në rast se stërvitja do të fillojë pak më vonë, normalisht kampionatit do të fillojë pak më vonë. Do të ishte ideale që ne ta fillojmë kampionatin pa filluar muaj qershor, pra në javën e fundit të majit, dhe ta përfundojmë rreth datës 20 korrik për të qenë edhe brenda direktivave të UEFA-s për të dërguar në UEFA dhe emrat e ekipeve fituese të kampionatit dhe të Kupës së Shqipërisë. Për një situatë tjetër hipotetike mbetet gjithnjë, sepse ka shumë të panjohura në të gjithë këtë situatë. Po flasim për mbledhjen e shumë diskutuar ditët e fundit në distancë me 55 federatat evropiane, zoti Nurishmi, ku UEFA ka bërditur se do të pranojë që bazuar në zhvillimet e pandemisë në disa kampionate verdiktet jepen pa u mbyllur sezoni, pra, dhe ekipet nuk rrezikojnë kështu Kupat e Europës. Normalisht. Po sjell dhe shembujt e Belgjikës, Skocisë apo edhe mundësisht dhe Holandës. Në Shqipëri ekziston ky opsion? Pra, UEFA si direktivë ose si kërkesë ka bërë që kampionatet të përfundojnë në fushën e lojës, por nëse institucionet shëndetësore të shtetit përkatës nuk e lejojnë që këto aktivitetet të zhvillohen, pra e bëjnë të pamundur zhvillimin e një procesi të tillë, atëherë këto shtete ose këto federatat do të jenë të detyruara të gjejnë një mundësi ose një mënyrë tjetër për të vendosur fatet e kampionatit, pra për të shpallur ekimin kampion e mëtej. Në Shqipëri, nuk e di, gjithë opinioni pra është i vetëdijshëm që situata nuk është aq alarmante sa për të mos e zhvilluar këtë proces, pra sa për të mos e filluar kampionatin. Normalisht që UEFA nuk të detyron që ti ta zhvillosh kampionatin, pasi ato respektojnë vendimet e qeverisë dhe të institucioneve përkatëse, por rekomandojnë që kampionatet të vazhdojnë, pra të rifillojnë dhe të përfundojnë në fushën e lojës gjithmonë nëse është mundësia, pasi shëndeti është gjëja më kryesore në këto momente. Po, nga klubet shqiptare ka sinjale në lidhje me këtë temë, çfarë qëndrimi pritet? Normalisht shumë klube ne jemi kontakt të vazhdueshëm me gjitha klubet dhe ato pyesin edhe kërkojnë dita ditës se kur do të fillojë procesi stërvitor, pasi vetë
edhe vetë lojtarët pra janë duke qëndruar në shtëpi dhe normalisht thjesht një lojtar nuk mund të qëndrosh ditën ose periudhën më të madhe të kohës brenda i mbyllur. Dhe normalisht janë të gatshëm në çdo moment që ne do t'i informojmë ose do t'i kërkojmë që të rifillojnë stërvitjen për të vazhduar procesin stërvitor normalisht për të qenë gati në çdo datë për të rifilluar kampionatin, por normalisht ne do të kemi kontakte të vazhdueshme me institucionet shëndetësore për të pasur dhe le të themi manualin me zhvillim të ndeshjeve me këto masat e reja për të siguruar masat e reja të shëndetësore, pra largësia nga njëri tjetri ose masat paraprake përpara fillimit të ndeshjes, pra janë disa pika ose le të themi një protokoll i veçantë për zhvillimin e ndeshjeve në këtë situatë të vështirë, por ne presim dhe do të jemi në komunikim të vazhdueshëm me institucionet shëndetësore për të patur një le të themi draft ose një protokoll të mjaftuar ose të saktësuar për sa i përket rifillimit të aktivitetit sportiv pra futbollit. E qartë. Zoti Nurishmi, jam në limitet e kohës televizive dhe një pyetje të fundit dhe një përgjigje të fundit doja nga ju. Së fundmi ka një çështje me fondin e solidaritetit vendosur nga federata me lojtarët e kategorisë së dytë, duke qenë se nuk vlente për klubet e bashkive, ata nuk përfitojnë, por ndërkohë, me argumentin se nuk gjetën zgjidhjen federat, lojtarët dhe sindikata kërkuan ndihmën e qeverisë pasi ata paguajnë me honorare nga bashkitë si pronare të klubeve dhe në kohën kur aktivitetet janë pezulluar as bashkitë nuk i paguajnë. A ka zhvillime dhe zgjidhje të mundshme për këtë situatë? Normalisht që ky është një vendim i Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, pasi janë shurtuar pra dhe janë parë raste pra kur klubet janë në varësi të bashkive, pra financohen nga bashkitë, është menduar që pra pagat e muajve kur nuk është zhvilluar aktiviteti të paguhen nga bashkia e cila është edhe pronare e klubit, ndërsa për klubet e tjera, të cilat janë me president pra që kanë aktivitet privat dhe nuk financohen nga institucionet le të themi shtetërore siç janë bashkitë, federata i ka ardhur ndihmë me atë fondin e miratuar për këta lojtarë, stafe dhe trajnerët. Normalisht që ne nuk kemi fokusuar vetëm ke kategoria superiore e parë dhe e dyta, por deri ke trajnerët e moshave, pra ne kemi rreth 700 ose 800 trajnerë të cilët punojnë në terren me moshat e vogla, pra edhe këta e kanë përfituar këtë fond. Duhet të themi që është një vendim i marrë, pra duke parë parasysh që klubet e kategorisë së dytë janë pronarë të bashkive, pra shumica janë pronarë të bashkive, këta lojtarë do të paguhen nga fondet e bashkisë normalisht. Mirë, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që data dhe për shikuesit tanë. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Ditarin special këtu në A2 CNN. Sigurisht do të flasim për temën kryesore të gjithë kësaj periudhe në mbi një muaj kur Shqipëria është bërë pjesë e vendeve të prekura nga pandemia e koronavirusit. Ndalemi fillimisht tek zhvillimet në vend dhe do të shohim shpejt bashkë zhvillimet kryesore të ditës së fundit. Kruja kthehet në vatrën e re të koronavirusit, ku janë shënuar 58 raste të reja në pak ditë. Përhapja ka ardhur nga fasonerit. Infektuar rezulton edhe një i dënuar në burgun 313 shtetas italian. Viktimat ndërkohë janë 27, ndërsa të shënuarit janë 356. Kryeministri Rama njoftoi se nga mesi i muajit maj do të rinisin punësimet sezonale me Greqinë. Rama zbulon edhe strategji në fazën e dytë pas hapjes dhe lehtësimit të masave, ndërsa thotë se ka marrë edhe miratimin e presidentit. Kreu i shtetit ndërkohë dekretoi sot ndryshimet në kodin penal të detyruara nga pandemia e koronavirusit. Në draftin e miratuar në kuvend janë përfshirë edhe shqetësimet e presidentit, avokatit të popullit dhe të shoqërisë civile. Italia një rritje të numrit personave që kanë fituar betejën me Covid-19. Sot u raportuan se mbi 2900 persona e kanë fituar këtë betejë, ndërsa numri i viktimave në 24 orët e fundit ishte 437. Giuseppe Conte lajmëron se do të ketë lehtësim të kufizimeve, por në mënyrë shumë të përmbajtur. Mbi 2.6 milion njerëz janë prekur nga Covid-19 në të gjithë botën. Spanja nis lehtësimin gradual të kufizimeve në gjysmën e dytë të majit, ndërsa avion të regjistroi shifra më pozitive, mbi 2700 viktima në një ditë në SBA, ndërsa Donald Trump pezulloi lejet e qëndrimit. Gjermania ndërkohë nis testet klinike të vaksinës së mundshme kundër koronavirusit, pasi kompania BioNTech u bë e para në Europë që mori dritën jeshile. Eksperimenti do të zhvillohet tek 200 persona të shëndetshëm me synimin për të prodhuar një vaksinë të certifikuar në më pak se një vit.
Qeveria kërkon zgjatjen e fatkeqësisë natyrore me 60 ditë deri në datën 23 qershor, por kjo ka ngjallur reagime nga opozita dhe analistët ku shprehet frika se cënohet dhe kontrollohen liritë dhe të drejtat e qytetarëve. Periudha e përcaktuar sipas kushtetutës për zgjatjen e mëtejshme të fatkeqësisë natyrore është 30 ditë, çka është kthyer në temën e radhës së debatit midis opozitës jashtëparlamentare dhe mazhorancës. Kushtetuta i jep lejen qeverisë që të vendos një gjendje të fatkeqësisë natyrore vetëm për 30 ditë. Kjo është ajo që mund bëj qeveria pa marrë lejen e askujt momentin e parë kur reagon me shpejtësi. Nëse është e nevojshme që ta zgjas, duhet i drejtohet parlamentit me kërkesë dhe parlamenti t'japi pëlqimin e tij. Tani, nëse kushtetuta, ndryshe nga gjendja e luftës, që është pa afat, se nuk varet nga ne, ndryshe nga gjendja e jashtëzakonshme, që është deri në 60 ditë. Në rastin konkret, kushtetuta specifike, 30 ditë, merr masat të jashtëzakonshme për të përballur fatkeqësinë në rastin konkret pandemisë. Por nëse kjo nuk mjafton, merr përsëri një afat tjetër, i cili nuk mund të jetë më i gjatë se afati fillestar. 30 ditë. Nëse në Itali, që ka 24.000 të vdekur, shtetasit dalin në rrugë me një vetë deklarim, në Shqipëri, që ka 27 të vdekur, shtetasit do dalin me leje policore. Nëse nuk e jep policia leje, nuk del dot shtetasi. Pra ka një disbalancë në mënyrën jo vetëm si kufizohen të drejtat, po mënyrën si kontrollohen të drejtat. Nuk mendoj që kemi të bëjmë me një situatë e cila godet me grusht të drejta qytetare dhe rrezikon të drejta qytetare. Kemi të bëjmë me një situatë e cila e vendos shtetin punë dhe strukturën punë e cila mund të kthehet në risk nëse abuzohet me të. Kështu që nuk pres të ketë një reagim dhe nuk është nevojshme të ketë një reagim institucional të tillë për ta parë situatën alarmante. Ajo çfarë unë shoh alarmante në të lloj rrethane është që qeveria po mundohet ta shtyjë me masa emergjente duke dhënë urdhra verbal, siç është edhe kjo e fundit, por qeveria ende nuk ka një strategji. Çfarë do ndodh në maj, çfarë do ndodh në qershor? Parlamenti vepron në mënyrë paralele dhe një komision parlamentar nuk do heton të çfarë ka ndodhur në kaluarën, nuk do bëj pjesë e debatit, po do monitoronte procesin aktual dhe do kishte deklarim publik përmes parlamentit nëse janë cënuar apo jo lirit dhe do jep të sugjerim për përmirësimin e situatës. Mirë, për të njëjtën temë për të cilën flisnin zoti Uert Bylykbashi, ish deputeti i Partisë Demokratike dhe analisti Afrim Krasni, që ne kemi lidhje të drejtë për drejtë, deputetin socialist Alketi Hyseni, nga i cili do të përpiqemi të kuptojmë se si e sheh mazhoranca në këtë rast kushtetutën. Zoti Hyseni, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në lidhje me ne. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Në Komisionin e Ligjeve u miratua kërkesa e qeverisë për të zgjatur gjendjen e fatkeqësisë natyrore me 60 ditë, por kjo duket se bie në kundërshtim me pikën 3 në 173 të kushtetutës, sipas cilës afati për një zgjatje të kësaj gjendje është 30 ditë. Përse qeveria kërkoi një afat 60 ditor? S'parim lejoni t'ju them që nuk bie në kundërshtim me asnjë pikë dhe asnjë nen as të ligjit as të kushtetutës. Nëse ka këndvështrime nga aktor apo faktor të ndryshëm, kjo është çështje e tyre, dëshira e tyre për ta lexuar ligjin apo kushtetutën gabim. Qeveria ka shpallur brenda kompetencës së saj ligjore dhe kushtetuese gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe tashmë i është drejtuar Kuvendit të Republikës Shqipërisë për të ushtruar ai kompetencat e tij për të shtyrë këtë gjendje. Pra nuk ka këtu asnjë shkelje dhe më lejoni dhe t'ju bëj me dije që këto nuk janë vendime vetëm politike. Këto janë vendime politike pasi janë sugjeruar dhe konsultuar dhe marrë ekspertiza maksimale. Ka një shtab të caktuar për çështjen e emergjencës, janë ata specialistë të cilët përcaktojnë nëse është e domosdoshme apo jo shtyrja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Janë ata që i kanë sugjeruar qeverisë dhe është qeveria që i drejtohet Kuvendit për të kërkuar miratimin e tij për shtyrjen e kësaj situate. Dhe unë mendoj që kjo është zgjidhja e vetme që kemi, pasi duhet kuptojmë që kur flasin specialistët, të tjerët duhet vetëm të dëgjojnë dhe të zbatojnë atë që specialistët kërkojnë. Zoti Hyseni, nuk po themi që nuk është në funksion të situatës, por gjithsesi ka një afat të përcaktuar në pikën 3, po e citoj
të nenit 173 të Kushtetutës, ku thuhet se zgjatja e afatit mund bëhet vetëm me pëlqim të kuvendit çdo 30 ditë për një periudhë jo më shumë se 90 ditë. Pra vërtet kishte një hapësirë të mbetur për 60 ditësh, por bëhet sipas afatit fillestar, siç kërkoi në fillim qeveria, apo jo, 30 ditë. Po, ku nuk e kuptoj ku është shkelja këtu, qeveria i ka kërkuar kuvendit që për te afatit që ka kompetencën e vet, kuvendi të ushtrojë kompetencën e tij. Kuvendi do të mblidhet nesër dhe do të ushtrojë kompetencën, dhe më duket që nuk ka është e zezë mbi të bardhë, nuk ka asnjë shkelje. Këtu jemi para një ushtrimi të sovranitetit të institucionit, nisur nga sugjerimet e ekspertizës konkrete. Nuk më duket që jemi para një shkelje jo thjesht çështje interpretimi këtu është çështje fakti, nuk ka asnjë shkelje të Kushtetutës. Ndërkohë, jeni të qartë Kushtetuta është strikte dhe ligji përkatës, sepse ka një ligj të dalë në funksion të atyre dispozitave të Kushtetutës, të atij kreu të Kushtetutës, i cili detajon edhe procedurën përkatëse për këto raste, për të treja rastet, qoftë për gjendjen e luftës, qoftë për gjendjen e jashtëzakonshme dhe qoftë për gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Jemi tërësisht në këtë situatën e tretë, kur qeveria i ka kërkuar kuvendit për te afatit lejuar nga ajo të ushtrojë kuvendi kompetencën e tij. Besoj ndoqët përpara se të hynim bisedë bashku, unë pjesë të kësaj hapësire kemi bërë edhe zotin Bylyk Bashi, i cili bashkë me analistin Afrim Krasni që kanë qenë në studiot tona dhe në diskutime me ne në lidhje me këto dy tema, do të diskutojmë pak, duhet ju pyes edhe për amnistin fiskale pak më vonë, por ndërkohë ngrihet shqetësimi edhe për shtypjen apo komandimin e të drejtave apo hapësirave dhe lirive të qytetarëve, në fakt. A e sjell gjithë kjo situatë këtë që pretendohet pra këtë nga analistët apo opozita jashtë parlamentare? Kushtetuta vetë ka parashikuar që në raste të tilla janë disa nga të drejtat kushtetuese të cilat mund të kufizohen dhe përcakton saktë se cilat të drejta mund të kufizohen. Dhe i lë organit përkatës, në rastin konkret ka qenë qeveria për afatin që ka patur dhe tashmë do të jetë kuvendi për afatin e tij, që do të përcaktojnë qoftë çështjen e afatit, qoftë edhe të drejtat që kufizohen. E rëndësishme është që këto të drejta të mos ka përcejnë ato kompetenca të parashikuara në Kushtetutë dhe ato të drejta dhe liri themelore të cilat Kushtetuta i citon dhe mund të kufizohen në këtë periudhë. Duhet jemi koshient që liria e lëvizjes në këtë periudhë është e cenueshme dhe këtë e lejon Kushtetuta. Këto është ajo që cënohet nga aktet e qeverisë apo të kuvendit nesër për gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Së dyti, paprekshmëria e banesës është një nga ato drejta që Kushtetuta e citon dhe pikërisht mund të kufizohet në raste të caktuara. Pra kur është e domosdoshme, dhe këtu flasim për shkakun kur në një pallat, në një shtëpi jemi para një situate epidemie ku të gjithë personat aty janë të prekur dhe karantinohen brenda banesës. Pra këtu kemi cënim të dy këtyre parimeve, dhe të lirisë lëvizjes edhe të paprekshmërisë së banesës. Por nuk jemi para shkeljes së drejta lirisë të njeriut, pasi për sa kohë Kushtetuta në këto raste i parashikon, jemi brenda kësaj kornize dhe nuk është ndonjë rast që Shqipëria vetëm po e bën, janë të gjitha shtetet më demokratike të botës. Nëse të njëjtat kufizime ndodhi në Danimark, ndodhi në Norvegji, edhe në Suedi, ku shumë nga opozita deri dje mendonin që duhet të aplikojnë modelin suedez, po dhe atje ka cënim të drejtave kushtetuese, aq sa i lejojnë aktet ligjore dhe ata, por në Shtetet e Bashkuara po ashtu, në Francë, në Gjermani, mund të citoj të gjitha vendet perëndimore. Aty nuk ka debate të tilla, çuditërisht. Po një krahasim me Italinë mund ta bëjmë zot Hyseni, aty janë 24.000 Itali janë më të theksuara masa. Ama del me një vetë deklarim qytetare, nuk e ka të përcaktuar. Më lejoni, këto janë aspekte administrative se si kufizohet liria. Pra aspektet procedurale administrative janë një çështje tjetër dhe kufizimi në vetvete është një çështje tjetër. Po nuk kemi të bëjmë këtë kontrollin e lirisë. Çështja e kufizimit. Nëse po flasim për procedurën se si realizohet, kjo është e ndryshme në vende të ndryshme. Shqipëria ka zgjedhur me një aplikim online dhe është nga vendet më avangard në këtë aspekt. Kushdo qytetar për nevoja domosdoshme një klik dhe duke pasur dhe aftësitë e internetit, falas që qeveria ka negociuar
me kompanit ku është rritur norma internetit falas, apo me metoda të tjera, postare, apo dhe me asistencë të rrjetit të vullnetarëve, atij i mundësohet aksesi për kryerjen e gjërave të domosdoshme. Pjesa tjetër, sa kohë gjykohet jo e domosdoshme, nuk përbën shkelje të drejta lirisë njeriut, përbën një kufizim i cili është proporcional me situatën dhe është i përkohshëm, është i parashikuar në kushtetutë dhe në ligj dhe janë proporcionale të përkohshëm. Këto tre element kërkon kushtetuta dhe të tre këto elementet janë të plotësuar. Është luks i madh për Shqipërinë dhe mua më bëhet qefi. Më bëhet qefi si jurist që Shqipëria ka filluar dhe diskuton elemente të tillë të cenimit të drejtave dhe lirive të njeriut edhe në rastet kur ato janë kushtetuese. Por, unë thash, e rëndësishme është që gjithë energjitë tona dhe ekspertiza e kolegëve të opozitës, parlamentare apo ata që nuk janë në parlament, do të ishte mirëpritur për zgjidhjen e çështjeve emergjente që kemi. Kemi shumë problematika dhe po punojmë fort për furnizimin e njerëzve në nevojë. Pavarësisht që kemi nxjerrë disa paketa shumë të mira, suportuese dhe mbështetëse, ka përsëri kontingjente apo kategori të caktuara, të cilët kanë nevojë për asistent, kanë nevojë për ndihmë, kanë nevojë për pako ushqimore. Zoti Hyseni, a kemi të bëjmë me një kontroll të drejtave dhe të lirive, duke qenë se morëm dhe rastin e Italisë ku aty ka më shumë hapësirë për të zgjedhur kohën kur ti lëviz, vërtet duhet të jetë reduktuar, por e zgjedh ti. Pra, nuk kemi të bëjmë me një kontroll në këtë rast në vendin tonë? Edhe në Shqipëri kohën kur lëviz e zgjedh qytetari brenda targetit të përcaktuar mëngjesit dhe pasdites nga qeveria. 90 minutë që deri sot e ka përcaktuar qytetari kohën se kur dëshironte të dilte. Nëse donte të dilte në orën 05 të mëngjesit, mund ta merrte atëherë. Nëse do të dalë në orën 11 të drekës, e kërkon në orën 11 të drekës, duhet kuptojmë, 99% e qytetarëve shqiptarë nuk kanë asnjë shqetësim për këtë problem. Ky nuk është çështje shqiptarëve. Ky është çështje e njerëzve të cilët nuk kanë asnjë alternativë tjetër për t'i ofruar shqiptarëve, nuk kanë asnjë ide për të na ofruar neve për të bashkëpunuar për këtë situatë dhe merren me aspekte të tilla, të cilat mund të thash janë çështje luksi. I mirëpres në çdo debat si jurist, por si një qytetar shqiptar, si një familjar, po edhe si parlamentar, edhe si përfaqësues i majorancës, do të dëshiroja që të kishin të tjera qasje, të kishin ide, të kishin alternativa, gjë të cilat në fillim patën shenja për t'i ofruar, nuk i ofrojnë së fundi, sepse tashmë po e shohin që menaxhimi i situatës nuk po them është perfekt, se perfekt nuk mund të ketë në asnjë rast, por është shumë i mirë dhe është nga ato vende ku merremi shembull dhe të xhelozuar nga kjo situatë dhe dritë shkurtër disa opozitarë të cilët mendojnë që nga këto situata duhet patjetër ose të përfitosh ose të godasësh kundërshtari, merren me këtë çështje. Këto janë çështje të cilat mund të diskutojmë në teorinë së drejtës, mund t'i bëjmë pjesë leksioneve studentëve tanë të doktoraturave, por në ditët e sotme duhet fokusojmë gjitha energjitë të themi shqiptarëve. Mbajeni masat sikurse i kanë mbajtur shumica dërmuese tyre, të gjej mekanizmat për të edukuar edhe atë pakicë 0,1 apo qoftë 1%, e cila tenton për t'i shkelur dhe sjell situata si në Shkodër, fal thirrjeve të papërgjeshme të opozitës, po sjell dhe situata si në Krujë dhe në Thuman apo në Kurbin, sikur po ndodh këto ditë. Prandaj duhet ne të bëjmë thirrje gjithë njerëzve, të jenë të kujdesshëm. Kjo është një luftë, është një sfidë luftarake kundër një armiku të padukshëm dhe ne duhet jemi shumë të kujdesshëm. Ndërkohë qeveria ka strategji shumë të qartë dhe nuk vjen dakord dhe më vjen keq për zotin Krasniqi. Strategji nuk do thotë që të përcaktoj me grafik të qartë tani se në cilët ditë do hapen gjërat. Strategjia është mënyra e menaxhimit të situatës sot, mënyra e asistimit të komuniteteve në nevojat e njerëzve që janë të pamundur në këtë, paketat fiskale në mbështetje të biznesit dhe të qytetarëve dhe të shtresave që dalin pa punë nga kjo situatë dhe patjetër dhe gradualisht po fillon lehtësimin e masave. Shqipëria deri tani nëse nuk do të kishim rastet në fakt zoti Krasniqi idhte shqetësimin për punën e qeverisë gjatë kësaj periudhe dhe një komisioni në parim flasim, një komisioni parlamentar që mund të mbikëqyrte se çfarë po bëhet gjatë kësaj situate. Ore, çdo gjë mund të ketë, po këto janë shpikje të cilat as kushtetuta as ligji nuk i parashikon. Çdo mekanizëm kushtetues ekziston nëse opozita
ka dyshime, mund të ngrejë çdo komision që dëshiron parlamentar për të vëzhguar, por këto nuk janë parashikuar në këto situatë. Tash, këto janë çështje luksi në këto situata. Ne po respektojmë në maksimalisht të gjitha drejtat dhe liritë e njeriut, dhe po kufizohen sa më pak të jetë e mundur pa ndonjë vullnet. Ne nuk kemi ndonjë dëshirë të kufizojmë shqiptarët brenda. Ne jemi kufizuar dhe thet. Ne do të dëshironte secili nga ne të ishte më i lirë në aktivitetet e tij. Këtë nuk po e bëjmë nga qefi. Kjo po bëhet si kërkesë e ekspertëve. Nëse duhet kërkuar një informacion, duhet kërkuar ndaj ekspertëve, nëse është e vërtetë që është domosdoshme për të marrë këto masa, derisa mund të jetë lehtësimi i tyre dhe sa mund të jetë hapja, kjo është vendimi i ekspertëve, që i sugjerohet qeverisë dhe parlamentit dhe janë ata që marrin masat. Ne nuk i marrim nga dëshirat tona. As Edi Rama nuk ka dëshirë që të kufizohet vetë apo familjarët e tij apo gjithë populli shqiptar. E nga ana tjetër jam më së i bindur që as Edi Rama nga askush tjetër nuk dëshiron që të ketë masa administrative kufizuese e aq më tepër penalizuese. Secili nga ne është prind, po është edhe fëmia i prindërve të tjerë, po është edhe bashkëshort, është vlla apo motër i dikujt. Në këtë aspekt jemi njerëzor dhe kërkojmë nga situata maksimumin e mundshëm. Këto vendime, të nderuar, nuk janë vendime të lehta. Këto janë vendime që nuk është luks sot për mazhorancën për të menaxhuar situatë tillë, po është një barë shumë e rëndë. Dhe vendime të tilla kërkojnë leadership. Dhe unë që i rastin të shpreh mirënjohje drejtuesve të lartë të Partisë Socialiste, kryeministrit Edi Rama që kanë marrë vendimet e duhura në kohën e dur, sepse edhe vendime të marra me pak vonesë mund të sillin pasoja shumë të rënda. Ne duhet të jemi krenar për leadershipin e shtetit shqiptar, pavarësisht të forcës politike. Shqipëria është vërtet marrë shembull, edhe në çështjen e menaxhimit, po pse jo, edhe në çështjen e asistencës, qoftë edhe simbolike ndaj vendeve të tjera, sikurse është rasti i Italisë, që ka bërë krenar shumë shqiptar brenda vendit dhe kudo që ndodhen në Europë apo në botë. Ndërkohë, çfarë parashikoj, duke qenë se po flasim për javët në vijim dhe muajt në vijim, a ka një parashikim çfarë do të ndodhë me përfundimin e gjendjes fatkeqësisë natyrore, apo është shumë herët për të folur për këtë gjë? Ka një plan të mazhorancës apo qeverisë? Absolutisht që qeveria funksionon mbi bazë plani. Shtabi që funksionon atje është përdit dhe konsultohet për ecurinë e situatës, nuk janë vendime të parashikueshme 100% për arsye të pamundësisë për të parashikuar situatën, por janë vendime të cilat kanë pritshmëri dhe pritshmëritë janë shumë pozitive. Besohet që nga java tjetër do të thellohen lehtësirat, duke u dhënë hapësirë më shumë bizneseve dhe më shumë lëvizje si qytetarëve, dhe jam i bindur që në fillimin e muajit maj dhe sidomos në mesin e muajit maj do të ketë një situatë komplet tjetër. Le të shpresojmë që do të menaxhojmë situatën e epidemisë shumë mirë, sepse këto plane janë bërë nëse trendet do të vazhdojnë në ulje, nëse ne do të vazhdojmë të krijojmë vatra, duhet të ndërtojmë një strategji zonale që do të thotë që do të hapen më shumë ato vende që kanë risk më të ulët, sikurse për shembull zona ime elektorale, që kam kënaqësinë ta konstatoj Saranda, Delvina, Konispoli, Finiqi, po dhe një pjesë tjetër e jugut, si Gjirokastra, si Qark, apo qarqe tjera në veri, si Dibra, që kanë 0 persona të prekur me Covid. Në këto vende hapja do të jetë më e shpejtë dhe më e madhe. Ndërkohë, nëse do të ketë vatra, si kurse janë vatra në Kruj dhe në Kurbin, patjetër në këto bashki apo këto zona do të ketë masa akoma goxha të shtrënguara, sepse përndryshe shpërthimi aty do të jetë i madh dhe përhapja në territor përsëri do të jetë po aq e madhe. Prandaj ne duhet në fakt këto skenare që po thoni ju zoti Hyseni nuk hedhin poshtë mundësinë e shpalljes së gjendjeve të tjera. Pas qershorit flasim, gjendjeve të tjera të jashtëzakonshme. Çfarë hapësire ligjore ka? Ne shpresojmë që hapësira ligjore është, por ne shpresojmë që nuk do të jetë e nevojshme për të shtyrë gjendje jashtëzakonshme edhe për te qershorit. Megjithatë, duhet kuptojmë, ne nuk jemi në një planet tjetër. Ne jemi në një vend ku rrethohemi nga komshit tanë, nga vendet e tjera. Jemi në kushtet e globalizmit ku lëvizshmëria është
shumë e madhe dhe vendimet që do të marrë Shqipëria nuk janë vendime totalisht të pavarura, pa llogaritur dhe vendimarrjen e vendeve të tjera. Dhe në çdo ditë bashkëpunohet, komunikohet me qeveritë e vendeve mike, me qeveritë e vendeve përreth nesh, me Bashkimin Evropian dhe vendimarrja është komplekse, nuk është një vendimarrje e ndërtuar mbi dëshirë dhe mbi emocion, po është një vendimarrje e ndërtuar mbi gjendje fakti, mbi analizë profesionale dhe ajo që shtova në fund është leadership në marrjen e vendimeve të rëndësishme. Zoti Hyseni, në seancë parlamentare prisni ndërkohë dhe miratimin e amnistisë fiskale, po përpara se të bisedojmë bashkë për këtë çështje, unë i thash që në fillim të bisedës sonë që kam bërë pjesë të kësaj hapësire dhe atë se çfarë kanë thënë zoti Bylykbashi dhe zoti Krasniqi për këto dy tema sot, ndiqim një opinion dhe një pjesë të fjalëve të tyre dhe do të kthehemi sërish bashkë. Pse duhet kjo falje, zoti Bylykbashi? Kujt i duhet dhe kujt i shërben? Ta zhveshim shpejt. Politikanët nuk e bëjnë dot, gjyqtar, prokuror nuk e bëjnë dot. Personat që janë ose janë subjekt të operacionit forca e ligjit, se është kjo fjalë e madhe, këta nuk janë, atëherë kush janë? Kush mbetet? Tani biznesi i vogël, ato pak para që ka, mirë keq në xez, pa xez i qarkullon, është një dorë e madhe për ata që kanë fshehur para dhe kanë bërë evazion të madh fiskal, dhe këtë e bëjnë oligarkët. Dhe është për të gjithë ata kriminal që kanë fituar para nga trafiqet, por që për një arsye tjetër sot nuk kanë dënime penale, në një mënyrë ose i tjetër mund t'i fillojnë t'i kanalizojnë. Gjithmonë amnistit kanë pasur dy qëllime dhe e njëjta situatë është edhe aktualisht. Nevoja e qeverive për të mbledhur para, për shkak të krizave që ajo ka në financat e veta, dhe së dyti nevoja për të legalizuar parat të cilat vijnë nga burime informale, e cila në rastin më të mirë mund të jetë informale, në rastin më të keq mund të jetë edhe kriminale. Risku i këtyre llojnismash është se në emër të amnistisë dhe në emër të futjes kapitalit në treg, ne mund të rrezikojmë që të fusim kapitalin e kriminal ose kapitalin i cili ka ardhur nga historia e famshme me kanabisin në Shqipëri. Dhe nëse kjo ndodh, atëherë do jetë një zhvillim negativ për Shqipërinë, po ashtu në aspektin e standardeve të demokracisë. Një qeveri dhe një qeverisje e mirë i edukon qytetarët që kush është korrekt me ligjin, respektohet dhe nderohet për këtë gjë. Zakonisht amnistitë të tilla janë krejt kundërta, i tregojnë qytetarëve që kush ka qenë korrekt me ligjin nuk është shpërblyer, por individët që cilët kanë shkelur ligjin, e kanë fshehur deklarimin, kanë fshehur parat, kanë fshehur burimet, në një moment caktuar për nevoja politike mund të amnistohen dhe të bëhen barabartë me gjithë tjerët. Ekspert ekonomist, por edhe vetë opozita, zoti Hyseni, e cila në të kaluarën ka marrë nisma për falje të tilla, e shohin edhe si lëvizje populiste që nuk kanë patur impakt ekonomik apo financiar. Pra, çfarë prisni ju nga amnistit, referuar dhe asaj se çfarë dëgjuat nga zoti Krasniqi dhe Bylykbashi? Jo, mirë kuptoj shqetësimin, amnistit nuk janë gjërat që ndodhin për ditë dhe natyrisht në këto raste ne duhet jemi të kujdesshëm dhe ne po jemi të kujdesshëm. Nuk është një vendimarrje që ne e deklaruam dhe po e marrim menjëherë, është një çështje që po diskutohet, po analizohet, jo vetëm me ne, në konsult me ekspertizën përkatëse. Nuk është rasti i vetëm, Shqipëria ka aplikuar, nuk ka aplikuar një amnisti mirëfilt kapitali, por ka aplikuar tipe të caktuar amnistie, për shembull rivlerësimi i pasurive të paluajtshme është një nga format e amnistisë. Shqipëria e ka aplikuar disa herë. Nuk ka patur në një debat dhe më vjen keq se po një shumicë dërmuese e njerëzve e dinë që tranzicioni i vështirë në Shqipëri, ky 30 vjeçar, i bazuar mbi një informalitet të gjithë shoqërisë dhe ekonomisë shqiptare, ka sjell domosdoshmëri për tipe të caktuara amnistie dhe ne mendojmë që sot është domosdoshmëri edhe për amnistinë e kapitalit, një amnisti shumë e kujdesshme, e kufizuar, e moderuar. Ku është kufizimi dhe moderimi? Në princip flasim sepse ajo akoma nuk është një draft i përfunduar. Së pari do të përjashtohen kontingjentet politike, në mënyrë që askush që i është dhënë mundësia për të që në vendimarrjet e këtij vendi në këto 30 vite të mos ketë asnjë shans për të legjitimuar apo ligjëruar fondet caktuara të cilat mund të kenë prejardhje dyshim. Njerëzit e drejtësisë?
së dyti njerëzit drejtësisë, dakord, dhe do të shikohet për çdo kontingjent të mundshëm që mund të jetë nevoja për të përjashtuar. Debati është i hapur, ftojmë që para se të themi jo, dhe është gjëja më e thjeshtë të thuash jo. E vështirë është të gjesh se si është poja. Po përse në këto momente, zoti Hyseni, a duhet pritur një kohë tjetër që të gjithë ata që targetohen nga kjo amnisti të bëheshin pjesë? Unë ju them me bindje që ka një kërkesë shumë të madhe të mira emigrantëve, të cilët kanë punuar në punë pa punë, kanë punuar me orë të zgjatura, në punë të deklaruara dhe në punë të pa deklaruara, kanë burime të lishme me djersën e ballit të tyre dhe i kanë të rezervuara të cilat nuk mund t'i ligjërojnë, nuk mund t'i transferojnë ligjërisht si qytetar të Bashkimit Evropian në të ardhmen, apo si persona të cilat kanë vendbanimin dhe jetojnë dhe punojnë përkohësisht atje. Aq më tepër, qoftë edhe si qytetar të kësaj republike, kur janë të detyruar që t'i bëjnë transaksione në mënyra jo dinjitoze, përse? Sepse është e pamundur ligjërimi tyre. Kontingente të tilla ka pafund, ashtu sikurse edhe në Shqipëri jam i bindur që ka njerëz të cilët fal dobësisë së shtetit në shumë vite, informalitetit të këtij shteti dhe vetë shoqërisë kanë krijuar burime të tjera dhe nuk i kanë të palishme në kuptimin kriminal, por i kanë të paligjëruara. Ka mësues të cilët kanë bërë orë pafund, kursesh, mësimore, të cilët nuk i kanë të deklaruara, po sot nuk janë në gjendje as t'i deklarojnë. Pra ka fonde të caktuara të cilët nuk janë detyrimisht kriminale dhe ato mund edhe të ligjërohen. Nga ana tjetër, kjo vendimarrje nuk po vjen sot si një rufe në qiell të hapur, po vjen si pasojë e disa reformave dhe aksioneve të mirëfillta ligjore dhe veprimeve të organeve ekzekutive, të cilat gradualisht kanë krehur kontingjente të caktuara për të pamundsuar atyre qenie në këtë shportën e madhe. Nga FMN-ja thuhet se qeveria kishte komunikuar një shtyrje të amnistisë. Nuk ju dëgjova, ju kërkoj ndjes. Nga FMN, Fondi Monetar Ndërkombëtar, thuhet se qeveria ka komunikuar një shtyrje të amnistisë, një ndryshim afati. Nuk jam në dieni të këtij komunikimi të fondit, po ne me fondin vazhdojmë konsulencën e përhershme, është një nga konsulentët e qeverisë shqiptare në çështje makroekonomike dhe është nga ekspertizat e mirëpritura, ka qenë qeveria shqiptare që e ka ftuar. Nuk jam në dieni të këtij fakti, por të jeni të bindur që vendimarrje të tilla janë dhe do të jenë të konsultuara me partnerët tanë strategjik, partnerët tanë të konsulencës, qoftë këtu që kanë përfaqësi këtu, qoftë edhe institucione të rëndësishme botërore. Duhet mos harrojmë që ne jemi antar në shumë nga këto institucione të rëndësishme, të cilat monitorojnë Shqipërinë edhe në këtë aspekt dhe asnjë vendimarrje nuk do të jetë pa konsultuar. Mos keni merak në këtë aspekt. E rëndësishme është a është domosdoshmëri apo jo. A e kërkon momenti historik i shoqërisë shqiptare. Nuk ka pse të vonohemi. Shpesh ne duke u fshehur prapa situatave i shmangemi përgjegjësive të caktuara. Pavarësisht se jemi në gjendje të fatkeqësive natyrore, ne duhet të vazhdojmë punën dhe po vazhdojmë punën. Ne po miratojmë ligje, po vazhdojmë reformat. A do të kthehet kjo në kredo politike për Partinë Socialiste, zoti Hyseni? Urdhoni? A mendoni se kjo do të kthehet në kredo politike për Partinë Socialiste, po e kërkon Partia Socialiste kredon politike nëpërmjet kësaj? Zgjedhjet vërtet mund duken larg, po në të vërtet nuk janë larg. Shiko, nëse kjo nuk ka një qëllim të mirëfillt elektoral, ju garantoj, por nëse ekzekutivi i Partisë Socialiste, reformat e Partisë Socialiste sjellin rritjen e mirëqenies, sjellin rritjen e nivelit të demokracisë, sjellin mbështetje masive të popullit dhe shoqërisë shqiptare, kjo është çështje, kjo është detyra, kjo është ajo për cilën një qeveri dhe një mazhorancë mandatohet. Nëse në këtë këndvështrim bërja një tërësi e reformash dhe mes tyre dhe kjo amnisti do të sjellë rritje të produktit elektoral dhe kjo ka të mëruar opozitën, kjo është çështje e tyre. Ne po bëjmë detyrën. Nuk duhet ta trëmi kjo fare. Ajo që duhet të kuptojmë është që në kuptimin e ligjit elektoral ne i kemi të kufizuara disa vendimarrje në kohën e dur për efekte elektorale. Por kryerja e reformave,
marrja e premtimeve të programeve politike elektorale nuk ka asgjë gjë të keqe. Gjithë bota demokratike e bazon veprimtarinë e qeverive apo të majorancave pikërisht në programet elektorale. Tek e fundit ne do të shkojmë të japim llogaritë shqiptarët për ato që u kemi premtuar. E qartë. Zoti Seni, çfarë reagimi prisni nga presidenti për amnistin fiskale? Së fundmi, Zoti Meta ka dekretuar ndryshimet në kodin penal, ndërsa për amnistin është shprehur se është njohur vetëm nëpërmjet deklaratave publike, çfarë mund të thënë nëpër media. A prisni një tjetër bekim të presidentit njësoj si për kodin penal, duke qenë se jemi praktikisht në një stin të re marrëdhëniesh midis presidencës dhe majorancës? Unë do të uroja që presidenti jo thjesht për shkak të klimës momentale, po për shkak të rolit që ka, duhet të vazhdoj dhe të bëj detyrën kushtetuese dhe pavarësisht që ka kompetenca të saktura, të mos ndërhyjë në ato kompetenca të cilat janë vendimarrjet të majorancave. Unë nuk parashikoj dot veprimet e presidentit të Republikës, as e ndaloj dot presidentin e Republikës nëse ka mendim ndryshe që të kthej ligjet në parlament. Ajo që dua t'ju them është që ne do të bëjmë një konsultim të plot dhe këtu ftoj dhe zoti Krasniqi, po edhe plot shoqata, institucionet të shoqërisë civile, që të mos zitohen në komente, të mos nisen nga drafte që qarkullojnë jo zyrtarisht, të mos nisen nga analiza pa bazë, të presim daljen e drafte zyrtare, ti konsultojmë së bashku këto draftet që nisin diskutimin dhe të konkludojmë në draftet më të mira të mundshme. Unë thash e rëndësishme është që të gjithë duhet të jemi dakord. Pas 30 vjetësh, Shqipëria ka domosdoshmëri një amnisti kapitali. Pse them këtë? Sepse duhet marrë fund më zvarritja, tranzicioni. Po vjen një moment ku shqiptarëve do të kërkohen llogari në deklarimet e të ardhurave dhe të shpenzimeve të tyre. Siç u kërkuam gjyqtarëve dhe prokurorëve. Por nëse ne do t'ju kemi lënë 30 vite të akumulojnë të ardhura, si pasojë e pamundësisë së shtetit për t'i kontrolluar apo për t'i ligjëruar gjatë këtyre viteve. Zoti Seni, do t'i lutesh, jam në limitet e kohës që kam në dispozicion. S'mund t'i thuash një emigranti që unë do të sekuestroj paratë që ti ke punuar punë të dytë në Gjermani, kur ai ka deklaruar vetëm njërën punë. Apo në Britani, apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo në Zvicër, apo kudo tjetër. Ajo që duhet bëjmë është të kemi filtra të kujdesshëm, që në këto amnisti të mos penetrojnë fonde të cilat nuk duhet të marrin kur amnisti. Diçka të fundit, do t'ju lutesha një përshtypje jashtë temave për cilat folëm në fillim, si është bësh politik dhe të ushtrosh detyrën e deputetit online dhe në kohë pandemie? Nuk është ndonjë kënaqësi e madhe, na janë kufizuar shumë mundësi, nuk mund të lëvizim lirshëm në zonat tona, sepse deputeti e ndërton punën e tij në 3 dimensione, në seancat plenare, në komisionet parlamentare ku është antar, por dhe në zonat e tij elektorale. Në ditët e sotme kemi patur të kufizuara mundësitë për të qenë në zonat elektorale. Jo të pamundura, por për shkak të masave mbrojtëse i kemi pasur të kufizuara, gjë që na sjell dhimbje, të paktën flas me kompetencë për veten time dhe na mungon ky aspekt pjesërisht. Nga ana tjetër jemi përpjekur që të mos lëm vakum në 2 dimensionet e tjera, qoftë në çështjet e komisioneve dhe kemi shfrytzuar teknologjinë, fal teknologjisë kemi arritur jo vetëm të zhvillojmë mbledhje, po dhe t'i bëjmë publike jo vetëm për mediat, por edhe për publikun, dhe nga ana tjetër arritëm që të bëjmë dhe një seancë plenare dhe do të kemi seancën tjetër nesër dhe do të kemi seanca në vijim, pra nuk do të ndërpresim në asnjë moment punën, por duhet kuptojmë si çdo shqiptar që është kufizuar në këto ditë, edhe ne kemi kufizimet tona. E qartë. Unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që dhat në këtë intervistë. Ju falenderoj juve. Natën e mirë. Mesi i muajit maj shihet më me optimizëm nga ana e shefit qeverisë, i cili premton lehtësime të reja. Së pari do t'i çelet rruga punësimit sezonal me Greqinë, vendim ky dakordsuar, siç thot kryeministri, edhe me homologun e tij grek, si dhe do të ketë një strategji të dytë për hapjen në varësi të zonave të riskut.
Biseda e kryeministrit Edi Rama me homologun grek Kyriakos Mitsotakis sjell lajme pozitive për emigrantët në të dyja anët e kufive. Siç bën të ditur vetë shefi i ekzekutivit, ardhja e sezonit veror do të mundësoj edhe lirimin e bashkëpunimit të ndërsjellët për të punësuarit sezonal. Dakordsuam që të shohim me vëmendje bashkarisht problemin e lëvizjes punonjësve sezonal më tej nga Shqipëria në Greqi, sipas kalendarit të fazës 2 dhe për nevojën reciproke që t'i çelet rrugë përfshirjes së tyre në aktivitetin e sezonit rreth mesit të muajit maj. Nga ana tjetër, shefi i qeverisë foli për hapjen graduale dhe jo në blok të qyteteve. Një gjë e tillë mund të ishte një bumerang për të gjithë, çka mund të sillte një bilanc më negativ. Në një zonë si Gjirokastra apo Dibra, ku risku është sot për sot shumë i ulët, mund të kemi më shumë lehtësim të masave, ndërsa në një zonë si Kruja, për momentin, asnjë lehtësim, apo në një zonë si Tirana apo Durrësi, që kanë intensitet popullate, një lehtësim të moderuar. Pas përpjekjeve dhe masave parandaluese, për Ramën, muaji maj duket se do të vijë me më shumë optimizëm. Por pa humbur, për asnjë çast, vëmendja mbi faktin se hapja më teshme apo kthimi pas aty ku ishim varet vetëm nga ne. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë konfirmoi vetëm 6 raste të reja me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Në total të infektuarit janë 604, ndërsa 18 vetë kanë humbur betejën deri tani me koronavirusin e ri. Mes viktimave është edhe një grua shtatzën 40 vjeçe nga Gjakova, e cila ndroi jetë të martën. Edhe në Maqedoninë e Veriut, ndërkohë ka pasur rënje të rasteve të reja, nga mbi 600 testimet kryera në 24 orë kanë rezultuar pozitiv 28 persona. Numri të infektuarve në vend është mbi 1200 me rreth 950 raste ende aktive. Një person humbi jetën të mërkurën, duke u çuar në 56 bilancin e viktimave. Serbia ndërkohë numëron mbi 6600 raste me COVID-19 dhe 125 vdekje, ndërsa Greqia ka regjistruar rreth 2400 të prekur dhe 121 jetë të humbura. Italia një rritje të numrit personave që kanë fituar betejën me COVID-19 sot, u raportua se mbi 2900 persona e kanë fituar këtë betejë, ndërsa numri i viktimave në 24 orët e fundit ishte 437. Kryeministri italian Conte lajmëron se do të ketë lehtësim të kufizimeve, por në mënyrë shumë të përmbajtur. Rekord i ri të shëruarish nga COVID-19 në Itali në fqinje, mbi 2900 persona më shumë e fituan betejën ndaj koronavirusit, por të dhënat pozitive zbehen nga fakti i trisht se viktimat kanë tejkaluar 25.000. 437 janë jetët e humbura në 24 orët e fundit, ndërsa rastet e reja janë rreth 2940, me një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. Vijon ende trendi pozitiv i rënies së shtrimeve në terapitë intensive. Ndërkaq, qeveria Conte dhe drejtuesit e rajoneve vazhdojnë edhshëm bisedimet për strategjinë e fazës së dytë të rihapjes së ekonomisë. Kryeministri tha gjatë një videokonference se nga 4 maji do të ketë lehtësim të kufizimeve, por në mënyrë shumë të përmbajtur, pasi do të ishte pa përgjegjësi të veprojë ndryshe. Një grua shtatzën ka arritur të mposhtë koronavirusin, mjekët përdorën terapin me plazëm imune e marrë nga gjaku i pacientëve tashmë të shëruar. Një grua shtatzën e infektuar me koronavirus është shëruar në Itali me anë të një kurimi tepër unik. 28 vjeçaria mposhti virusin e rrezikshëm për 13 ditë dhe doli nga spitali i Mantovës pasi u trajtua me 2 qese të plazmës hiperimune të marrë nga të infektuarit e tjerë, të cilët janë shëruar. Ky është një rast i rrallë dhe i pari në botë i këtij lloji. Sipas një kërkimi bibliografik, nuk ka gra të tjera shtatzëna të prekura nga COVID-19. Të trajtuara dhe kuruara me infuzion të përbërësit të gjakut. Plazma më ka rilindur, shprehet pacientja, testi i dytë i së cilës rezultoi negativ për sa i përket koronavirusit. Ajo do të sjellë në jetë një vajzë me emrin Beatrice. 28 vjeçaria ishte shtruar në spital në 9 prill për shkak të përkeqësimit të gjendjes shëndetësore, por kishte shmangur frymarrjen e asistuar për të mbrojtur foshnjën e saj. Pas terapisë me plazëm, gjendja e pacientes u përmirësua ndjeshëm, thot doktori Giuseppe De Dono, drejtori i spitalit të Mantovës.
Ekspertët e mjekësisë konsiderojnë shpresdhënës rezultatin e kurimit me plazëm konvaleshente, e cila është një substancë pasur me antitrupa. Në Itali, shifrat duket se po tregojnë një stabilizim të gjendjes. Për disa ditësh, por vendi ndodhet mes debateve për rihapjen e ekonomisë apo aktiviteteve të ndryshme. Ashtu si gjatë gjithë këtyre ditëve, ne do të zhvillojmë një komunikim për të përditësuar në lidhje me situatën në Itali, ashtu si në shumë vende të tjera. Kemi në komunikim të drejtë për drejtë mjekun kirurg Gelson Gjonaj nga Milano. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Doktor, ju punoni në Milano, në një nga rajonet më të prekura të Italisë. Duke parë shifrat që po vinë ditët e fundit dhe javët e fundit, a është Italia drejt daljes nga kriza e thellë e kësaj pandemie? Po, Italia është drejt daljes nga kjo krize e thellë që kaluam këto 2 muaj. Siç e thatë ju, kemi një stabilizim dhe këto 2-3 ditët e fundit kemi dhe një ulje në përqindje të rasteve të reja ose kur flasim për kurbën e përqindjeve të infektuarve. Kjo mund të përveç uljes dhe stabilizimit të rasteve, ne kemi në për spitale shikojmë një, që është lajm shumë i rëndësishëm, në për spitale shikojmë një ulje të pacientëve në terapinë intensive, që ka mbi 7 ditë, që kemi një rënje të vazhdueshme. Ne para një jave kishim në gjithë Italinë, ishin gati 3500 pacientë në terapinë intensive, tani sot më duket kemi arritur deri 2300, që kemi një rënje të vazhdueshme. Te spitali jon kishim 5 reparte që ishin dedikuar koronavirusit, kishim të shtruar gati 180 pacientë dhe 40 në terapi intensive. Nga këto 5 reparte, 3 ishin reparte që ishin për të shtruarit, siç në sëmundje infektive të gjithë, dhe 2 ishin në terapi intensive. Një nga këto reparte për shembull që nga e shtuna e kemi mbyllur. Tregon që po vazhdojnë të paksohen pacientët në terapi intensive dhe ndërkohë kemi dhe 3-4 ditë që po ulen dhe pacientët e shtruar. Dhe pacientët e shtruar jo në terapi intensive, po thjesht pacientët e shtruar për motive të ndryshme, për simptoma të ndryshme, dhe atë kemi ulje. Dhe kemi arritur në një përqindje që 70 në këtë moment, ne kemi 75% të pacientëve të infektuar me Covid janë të izoluar në shtëpi. Pjesa më e madhe është e izoluar në shtëpi. Kjo tregon që me masat e marra këto muaj, përveç se kemi një ulje të ngadaltë, se numrat e ju shikoni, kemi një ulje të ngadaltë, por të infektuarit e rinj, duke qarkulluar më pak virusi, tregon që nga ana e simptomave janë pak më të rëndë se sa pacientët që u infektuan muajt e parë. Doktor Gjonaj, një temë mjaft e folur gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë dhe ajo e mjekimit. Çfarë protokollesh mjekimi po ndiqen nëpër spitalet Covid në Itali, sipas informacioneve që ju keni? Dhe më lejoni t'ju përmend dhe një rast, cilin ne sapo e përcollëm pak përpara se të komunikonim bashkë, një grua shtatzën që u shërua fal metodës me plazmën. Çfarë metode është kjo? Po. Atëherë, kjo është metode, atëherë po të them protokollet që përdoren në Itali, po përdoren të gjitha protokollet që janë në qarkullim në gjithë botën. Si protokollet, për shembull, siç thatë ju, klorokinës, hidroksiklorokinës, që ilaç që përdoret për malarjes, plus azitromicini që janë antibiotik. Në një pjesë të disa spitale kanë protokollet që përdoreshin ilaçet për artritin reumatoid, që quhet cilizumab, ka shumë ilaçet e tjerë siç po provojnë, për shembull ka studie që po bëjnë tani për ilaçin që po përdorej për ebolën, ka shumë protokolle. Protokolli i plazmës që thoni ju është një pacientëve që kanë kaluar koronavirusin, supozohet që sistemi imunitar i formuar në këta pacient duke marrë plazmën mund të ndihmojë në shërimin e pacientëve. Kjo nuk është diçka e re, se është përdorur në Kinë. Është përdorur në Kinë në muajt që Kina ishte në pikun e infeksioneve. Po edhe në Kinë ka patur rezultate. Po keni parasysh që të gjitha ilaçet që po përdoren, gjitha ilaçet nuk kanë arritur, asnjë nga këto ilaçe nuk kanë arritur evidenca të larta shkencore. Ne kur themi për evidenca ose nivele evidenca të larta, duhet të jetë niveli i parë. Janë gjitha ilaçet që premtojnë, për shembull, kur ju thoshja për ilaçin që përdoren antiviralin për ebolën, që quhet remdesivir, po bëhet një studio shumë e madhe, një trial që i themi ne, që mund të sjellë evidenca, por për momentin nuk kemi asnjë evidencë. Ne në spitalin tonë për shembull po përdorim, në fillim
përdorëm shumë ilaqet e sidës, ilaqet antiretrovirale të sidës. Tani po përdorim jam shumë klorokinën, hidroksiklorokinën dhe azitromicinën. Pra në të njëjtin nivel, nuk është se bën diferencën njëra prej tyre më shumë se sa tjetra. Ndërkohë, doktor Gjonaj, raportohet edhe për rritjen e numrit të shëruarve në Itali, siç e thatë dhe ju pak më parë, po ishte e pritshme kjo në këtë moment për shkak të kozgjatjes së infektimit dhe rekuperimit, apo ka luajtur rol një faktor tjetër? Jo, saktë, kjo është ju thash një fal izolimit. Kjo është fal izolimit dhe fal masave të marra që u morën që fillim që sollën që shumë pacient, po flasim për atë pjesën e pacientëve që janë jo kritik, se pastaj është një pjesë e pacientëve që janë ata të terapisë intensive, atyre duhet shumë, kanë më shumë kohë. Rekuperimi është më i gjatë. Rekuperimi është shumë i gjatë, zakonisht mesatarisht rinë nga 2 në 3 javë mesatarisht në terapi intensive, kështu që atyre duhet më shumë kohë. Po gjithë pacientët e tjerë që futen ose në sëmundjen infektive, ose kur janë me izolim në shtëpi, ose me një pulmonit të thjeshtë, shumica e tyre kalojnë në shpëtim, kalojnë në shërim duke përdorur, të thash, ose ilaçe thjesht që mbulojnë simptomat, ose ndonjë antibiotik për shembull për të evituar sovrainfektimet, i themi ne, ose me këto protokollet që kemi klorokinën e dje. Po nuk nuk dihet akoma në qoftë se shërimi arrin se, siç themi për shumë virusat të tjerë që organizmi e lufton, ose arrin fal këtyre ilaçeve. Këtë nuk ka asnjë evidencë për moment që ilaçet na kanë ndihmuar. Derisa ju e shikoni që në 2 muaj, ne jemi gati nga 11 marsi që jemi të izoluar, edhe i shikoni numrat e vdekjes që kemi patur. Po të kishte një ilaç që do na bllokonte, nuk do arrinim 25.000 të vdekur. Ne kurba po fillon të ulet e po vazhdojnë, po kemi përmirësime të jashtëzakonshme fal masave që u morën nga 11 marsi e tuti. Për izolimin. Ndërkohë, doktor, niveli i testimeve në Itali si është dhe apo ju vjen ai në ndihmë, a ishte ai një faktor kyç për t'ju ardhur në ndihmë drejt kësaj faze përmirësimi? Testimi është absolutisht faktor kyç, por duat ju them, unë e përsëri gjithmonë këtë, dohen testimi me tamponi, duat ju them pastaj edhe për testimin serologjik që po flitet shumë këtë periudhë. Testimi me tamponet nazofaringje, që është tamponi normal që bëhet për koronavirus dhe është tamponi që bëhet për diagnozën, për diagnozën e virusit, është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Por ky tampon ka nevojë për reagent, ka nevojë për personel, ka nevojë për laboratore. Lombardia ka arritur këto ditë, vetëm këto ditë, pas 2 muajsh kemi arritur të bëjmë 15.000-16.000 tampone në ditë. Deri para një jave ishim në 9.000 tampone në ditë. Vetëm rajoni i Lombardisë. Vetëm rajoni i Lombardisë. Po keni parasysh që Lombardia ka 10 milion banor. E dohen që ky numër sa më shumë tampone të bëhen aq më mirë. Kjo nuk diskutohet, por edhe në vende si Lombardia nuk janë të përgatitura për të bërë tampone në masë, për të bërë tampone në masë që të kemi një ndihmë një tregues më të qartë, tregues epidemiologjik, po themi, jo vetëm tregues për diagnostikimin e sëmundjeve. Kështu që sa më shumë të bëhen tampone aq më mirë, po nuk arrihet të bëhen aq shumë tampone sa ka nevojë. Kështu që për fazën 2, shpo në Lombardi që nga enjtja do fillojnë të bëhen testimet serologjike. Kjo do jetë akoma më e rëndësishme, se në qoftë se me tampone faringje në Lombardi kemi arritur nga 9.000 deri në 16.000 këto 2 ditë. Thuhet që me testimet serologjike do na ndihmojnë shumë për fazën e hapjes së masave. Se me testimin serologjik ne do dim antikorpat që do ketë pacienti nëse ka fituar apo jo imunitet. Normalisht nuk do dim për sa kohë do zgjat ky imuniteti, po kjo është normale që nuk e dim pse se është një virus që ka vetëm 2-3 muaj, kështu që për të ditur sa do zgjas imuniteti, normal që duhet kohë. Po duke ditur cilët pacient kanë formuar imunitet ose cilët pacient nuk kanë qenë në kontakt me virusin, do kemi më mundësi për hapjen e masave. E qartë. Ndërkohë, a keni frikë për rikthimin e një valje të dytë të koronavirusit në vjesht, siç është folur të paktën 2 apo 3 javët e fundit, për çfarë po përgatiten autoritetet e shëndetësisë në Itali? Çfarë parashikimesh ka? Atëherë, dhe kjo është diçka, është një supozim, kthimi i valës së dytë të koronavirusit.
Unë për këtë gjithë them të vërtetën jam më optimist për hapjen e valës së dytë se do ta gjej Italinë, po besoj edhe shumë vende të tjera të Evropës do t'i gjej shumë më të përgatitura. Shumë më të përgatitura në krahasim me atë që u gjendëm në fillim. Do të thënë dhe vende do të thënë siç Italia, Franca, Spanja, të gjitha u gjendën të papërgatitura si me dispozitivet, si me maskat që nuk ishte, si me për shembull po flisim për tamponet, si për reagentët që mbaruan, do të thënë ishte pikërisht prodhimi këtyre gjërave që i gjeti të papërgatitur. Duke ardhur një valë dytë, do jenë më të përgatitur, do ketë më kohë shkenca për të zbuluar ndonjë ilaç më efektiv deri në pritjen normalisht të vaksinës që pastaj do na ndihmoj përfundimisht. Duke qenë se përmendet vaksinën nga Anglia dhe Gjermania, kanë ardhur disa sinjale së fundmi pozitive, po i quaj, për testin e vaksinës. Çfarë përditësimesh kanë në fakt? Testi vaksinës, po flasim për janë akoma eksperimentale, do jemi akoma shumë pas. Ajo po është akoma në fazë eksperimentale tek personat për të parë sigurinë e vaksinës. Do po bëhet në shumë pak persona. Pastaj kemi fazën e dytë, që është faza i themi efikasitetit, pastaj është faza e popullsisë, do para se të aprovohet një vaksinë, është normalisht që ka kohët e saj, se në qoftë se aprovohet një vaksinë që të përdoret në miliarda njerëz, normalisht që duhet të ketë një siguri të plot, një efikasitet të plot, kështu që për vaksinën është akoma shpejt të flitet për vaksinën, plus që pastaj do ketë kohët që duhet të shpërndare dhe të gjitha. Por me testin serologjik unë ja përmenda se testin serologjik ka rruar të them që mund në Itali kush për shembull po prodhon për testin serologjik thotë që mund të bën deri në po flasim për më të mirë, mund të bën deri në 500.000 teste në ditë. Dhe kjo do jetë shumë e rëndësishme për të kontrolluar popullsinë, se në 4 maj ju besoj e keni dëgjuar që do hapen shumë nishapja, e qartë. Në fakt, shifra që sapo përmendet është mjaft interesante sepse gjatë kësaj jave është programuar të nisë testi serologjik edhe në Shqipëri, por do të adresoj 1.000 persona, të cilët kryesisht janë personel mjekësor. Në Itali do të zhvillohet për popullatën e gjerë ky test? Kështu, atëherë shumë pyetje saktë. Kështu do fillojë në Itali. Në Itali që nga kjo ente do fillojë për 20.000 veta për personeli mjekësor në zonën e epicendrës së Lombardisë, që është Brescia, Bergamo, Cremona. Do fillojnë 20.000 teste në ditë, duke filluar që nga entja për personeli mjekësor dhe për personat që janë në themi ne se është një pjesë e popullatës janë në karantinë në shtëpi që nuk ka bërë tamponin, vetëm me dyshimet e simptomave. Do fillohet të bëhet për atë personel. Pastaj duke u mbledhur të dhënat do kemi akoma më shumë informata. Se ky testi normal që duhet të validohet, pastaj duhet të ketë një validim, ka shumë lloj testesh. Testi që u aprovua në Lombardi për shembull është aprovuar nga në bashkëpunim me kemi një institut quhet San Matteo di Pavia, edhe ai është validuar, po ka disa të tjera. Ky test do përdoret dhe mendohet të përdoret dhe testi që po studiojnë në Amerikë. Doktor Gjonaj, unë uroj në një stabilizim të mëtejshëm të situatës dhe ju falenderoj për këtë komunikim. Faleminderit, mirupafshim. Duke qenë se jemi tek zhvillimet ndërkombëtare të nderuar shikues, hartës së Universitetit John Hopkins do të jedhim një sy përpara se të shkojmë në shkëputjen dhe përfundimin e kësaj hapësire informative. Është harta të cilës ne jemi referuar për përditësimin global të situatës së pandemisë dhe shifrave që vijnë zyrtarisht nga secili shtet dhe i prekur nga koronavirusi. Jemi aktualisht në shifrën e mbi 2.600.000 të prekurve në rang global, ku kryesimin e listës e mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ndërkohë shohim dhe këtë shifër është numri i jetëve të humbura që ka shkaktuar COVID-19 në të gjithë botën, janë mbi 182.000 persona të cilët kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19. Shohim shumë shpejt ndërkohë dhe shifrat sipas shteteve, ky është numri total në rang global i të shëruarve, janë 706.000 dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç po thoja, cilat janë vendi me numri më të madh të prekurve, të infektuarve në rang global, numërohen aktualisht 839.836 persona, pra jemi diku tek 840.000 shtetas amerikan, brenda kufijve amerikan, të cilët listohen dhe janë të shpallur zyrtarisht si të infektuar
ndërsa numri i jetëve të humbura ka kaluar 46.000, ndërsa atyre ai të shëruarve është mbi 77.000, janë këto shifrat që raportojnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ndërkohë interesante është dhe ajo e testeve, një debat i zhvilluar në mjaft vende të ndryshme të botës, përfshirë dhe vendin tonë Shqipërinë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri më tani janë zhvilluar mbi 4.100.000 teste në funksion të situatës. Shumë shpejt do të shohim dhe 2 vendet e tjera të prekura. Kjo është shifra e personave të hospitalizuar, të shtruar në spital në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë mbi 120.000. Spanja renditet pas SBA-ve me 208.000, diçka më shumë se 208.000 të prekur me koronavirus, nga të cilët 21.717 janë ndarë nga jeta, por nga 208.000 në Spanjë, 85.915 janë listuar si të shëruar dhe të rekuperuar. Në Itali, ku kishim pak minuta më herët dhe komunikimin e drejt për drejt me doktor Gjonajn, situata, si pas raportimeve nga mbrojtja civile, po vjen në një përmirësim, edhe pse çdo gjë është në vërejtim dhe hapja e ekonomisë dhe aktiviteteve të ndryshme do të bëhet në masa shumë të forta dhe strikte. Në Itali jemi tek shifra 187.000 personave, diçka më shumë se 187.000 të infektuar, ka kapur dhe ka kaluar tashmë 25.000 numri i jetëve të humbura, ndërsa ata që raportohen si të shëruar në Itali janë 54.523. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanja dhe Italia, pra ashtu si prej shumë ditësh, janë 3 vendet më të prekura nga pandemia e koronavirusit. Gjithashtu raportohen shifra të konsiderueshme edhe në Francë, në Gjermani, në Mbretërinë e Bashkuar, në Turqi, gjithashtu, e cila vërtet nuk ka marrë një vëmendje shumë të madhe, por ka një numër të konsiderueshëm të infektuarish. Janë këto pra 3 vendet më të prekura në pandemin globale me koronavirusin. Me këto të dhëna, ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Përpara se të ndahemi si gjithnjë, unë ju njoftoj se në faqen tonë të internetit a2cnn.com ju gjeni detaje nga zhvillimet kryesore të vendit, të rajonit dhe botës, por gjithashtu na gjeni edhe në rrjetet sociale, Facebook, Instagram apo YouTube për zhvillimet më të fundit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj një natë qetë.